Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe përshëndetje ndëruar miqi, jemi bashkë në takimin e fundit të kësaj jave dhe të këtij muaji së bashku në fakt për të ritakuar sërish në datën 1 shtator, në transmetim të drejtë për drejtë, ora 7:01 minutë. Ky është emisioni Ora Juaj që vjen për ju çdo ditë në pjesë të parë të vetëm për muajin gusht me titujt e gazetave dhe bashkëbisedimin tonë përditshëm me ju në dy numra telefoni. Pa ndërkohë do të shohim pasqyrën e shtypit disa prej gazetave. Koha jon ka shkrim kryesor për sot, shqiptarët nuk u fiq, qeveria lahet në det. Plazhi fantastik i Jalës, ku ndodhen shumica e qeveritarëve këtë verë, është vetëm pak kilometra larg Kakavijës, vendi ku janë bllokuar qytetarët shqiptar. Është skandaloze kur sheh kupolën qeverisë që kalon vapën në resorte luksoze, ndërsa pak kilometra më tej ngra fëmijë dhe njerëz me probleme shëndetësore kalojnë natën dhe ditën në mes të rrugës. Mijëra emigrantë shqiptar janë bllokuar prej 3 ditësh në doganën e Kakavijës. Neglizhenca e qeverisë rrezikon jetën e njerëzve për shkak të koronavirusit, temperaturave të larta, mungesës së ujit dhe ushqimeve e kujdesit shëndetësor. Drama e migrantëve në Kakavi rrezikon të kthehet në një tragjedi pas skandalit dhe tmerri i radhve të gjata, kur e ministri nisi ministrën e mbrojtjes Gjashka, ndërkohë që duhet të shkonin ministrat Majko dhe Cakaj. Në faqen 3. Presidenti Meta, qeveria të gjejë zgjidhje urgjente për qytetarët të bllokuar në kufi. Kreu i PD-s Lulzim Basha nevojitet urgjentisht një plan i detajuar për përballimin e pandemisë. Në faqen 9. Ish deputeti i PD-s Agron Sheha i Rama mori 3 miliardë euro borxh për infrastrukturën, nuk ndërtoi asnjë rrugë. Në faqen 10. Ish deputeti i PD-s Aleksandër Bibera i turpshme ajo që po ndodh në Kakavi. Jemi pa qeveri dhe pa ministri të jashtme. Në kryetare LSI-s Erisa Xhixho, shteti nuk ekziston në Kakavi, Majko dhe Cakaj nuk dihet ku janë. Në faqen 2, reagime takimi Kosovë-Serbi në shtëpinë e bardhë në 2 shtator. Në faqen 12, artikulli përmbyllës, në dekreti kreu i shtetit rrëzon ligjin e 4 rajoneve, krijon struktura paralele dhe vendos kontroll politik mbi pushtetin vendor. Ndalimit e gazetës shqiptare, lajmi kryesor për sot, Basha Rama asnjë plan për ekonominë e pandeminë. Kreu i PD-s, qeveria dështoi mjekët e infermierët të vetmit që kujdesen për të infektuarit. Kreu i PD-s, koha nuk pret, duhet plani detajuar për kapërcimin e situatës. Tabaku, Shqipëria, vendi ideal për pastrimin e parave. Në faqen 2. Ndërtimi UNAZ-s së madhe, Rama, sa më shpejt në funksion të qytetarëve. Në shtator, segmenti materialitet i ri, rrethrotullim i Shkozës i hapur, kryeministri një nga veprat që opozita e quajti punë kryme dhe inauguruan me daulle. Presidenti Meta kthen ligjin që ndan Shqipërinë në 4 rajone, thellon krizën e rëndë politike. Në faqen 3. Policia shpërndan ujë, kaos në Kakavi, qytetarët e kthejnë rrugëve radhë automjeteve 20 kilometra. Ligjiris bardhen emrat e 500 pensionistëve që do të përfitojnë pension suplementar. Lista e plot, datat e testimeve për 256 mësuesit që do të nështrohen provimit të shtetit, në faqe 22 dhe 23. Shohim Telegrafin, shkrimi kryesor për sot. Dreka në dërmi e Milanovic dhe koncensioni 15 milion euro, ndërkohë që kryeministri Rama dhe presidenti kroat Milanovic shionin brigjet e freskta të Jalës të një drek private, qindra emigrant bashkë me fëmijët përvloshin nga asfalti dhe britje për të kaluar kufirin në Kakavi. Lidhjet e fshehura Rama Vlautin, tenderi 15 milion euro i Akshit dhe roli ish kryeministrit Milanovic, sot president i Kroacisë. Në faqen 4 dhe 5. 1920 gusht 2020. Sot Sport Klub Tirana feston 100 vjetorin e themelimit, speciale nga Bedria Ali Mehmeti dhe Bektash Pojani, historia një shekullore bardebluve e kure qytetit, si lindi klubi Tirana dhe kush janë 25 formacionet që kanë fituar 25 tituj kampion. Bardeblut kanë shënuar 3257 gole, Recep Maçi, autori golit par, Michael Ngo, autori golit 3257. Në faqen 16 dhe 17. Presidenti kthen në ligjin e rajoneve, krijon struktura paralele, vendos kontroll politik mbi pushtetin vendor. Situata rënduar në kufi, ministri jashtëm fik telefonin, dy qytetarë përfundojnë
në spital nga pritja e gjatë në Kakavi. Në faqen 5, rendi mes terrorit dhe krimit, policia dështon me klandestin në terror në Bulqiz në sanatorium, ushqimet dhe të smurve meren me litar. Në faqen 7, situata në Kakavi dështim rënqethëse, dëshmi rënqethëse, 7 km në këmbë për të gjetur ujë. Agrëndaka revoltohet për situatën, ky është krim. Sandër Leshaj fajson qytetarët për kaosin e krijuar, në gjatë pritet me revolta dhe borie makinash pa pushim. Avokati i popullit, institucione shtetërore të ndërhyn në faqen 2 dhe 3. Sociale dhe ekonomi Shqipëria vendi i arti i grupeve kriminale dhe terrorizmit për pastrim parash, sfida e nxënësve në mësimin online, 50% nuk kishin internet. Dosier se i dalikaj, letra që i dërgova Adil Çarçanit për ndërtimin në uimbledhësit të paretit dhe blerësimi e verhoxhës në faqen 14 dhe 15. Opinion dhe koment, betejë e Varshavës 1920, një nga 18 betejat më vendimtare të historisë botërore dhe shkrimi për mbytës, cicërimat në Twitter nuk i mbulojnë dot skandalet e Ramës nga Dritan Kaba në faqen 6. Qoj ma po weekend, kalimi në Greqi, kriz në kufi, shqiptarët si refugjat, lufte. Prej në disa ditësh në bashkëqytetarë janë bllokuar në vijën kufitare të Kakavijës, duke sjellë një krizë humanitare të mitur, të moshuar, burra dhe gra në radhë 48 orëshe në temperatura të larta ekstreme. Kryeministri Rama ka heshtur ndërsa vetëm dje pas dite janë vënë lëvizje ministrat me deklarata boshe propagandistike. Në faqen 3 dhe 5. Mapo letrare speciale për mbledhje disa prej intervistave më të mira të vitit 2020. Raporti Shqipëria vendi i dytë në Europë për pastrimin e parave. Në dialogu Kosovë-Serbi takimi në 2 shtator në shtëpinë e bardhë në faqen 7. Opinion nga Gjergj Meta që askush të mos ndihet vetëm. Koment nga Artan Fuga në pritje të vaksinës anti-Covid-19. Koment nga Blerim Shala, 6 vjet të çrodis politike në Kosovë në faqen 8. Këto ishin titujt e gazetave që kishim mbritur redaksin ton, ne kthehemi ndërkaq në studio dhe vazhdojmë emisionin deri në përfundim me telefonata dhe bashkëbisedimin ton përditshëm me ju në dy numrat e telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë edhe për sot, i fundit për këtë javë, në televizionin Ora News dhe radio 96.7 MHz, në live stream oranews.tv dhe në kanalin 23 në platformën në digital. Ju për çdo shqetësim që keni shkruani edhe në Facebook, në faqen e emisionit Ora Juaj, ashtu si çdo ditë në fakt që e bëni një gjë të tillë. Kemi telefonat e parë për ditën e sotme? Po, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zotë. Përshëndetje i nderuar Gladi. Përshëndetje. Feta Can. Feta Can, ja, po Gladi. Të mora më datën 11, po nuk se ke edhe në natë, nuk mora vese më fikë telefonin. Për punë kërkese si të kam bërë për punë një gazetari. Po, po, e di, e di. Të jetë e mundur? Pa tjetër që po. E kam lënë porosit veçant. E kam lënë porosit veçant. Pa tjetër? Po, të falenderoj, edhe e kalof shumirë ato pushime. Shumë falenderit. Në gjithë shpirë të thërë. Gjithë mirë. Nderuari, haqë. Falenderit, gjithë mirë. Presin telefonatë tjetër, në gjithë përshëndetje. Ale, përshëndetje në gjithë, këtë di. Përshëndetje. Të rënditë e marë nga dropë. Falenderit. Ha, më të zhbohet, Andi? Situas është turbë dhe për atë kam më të e përmora, se është vërtet të lësh fëmijë, vajza 13 vjeqe, unis me urgjensë drejt spitali Gjiro Kastrës dje, është turbë të thua është të zjatash, njerëzit dhe thonë pasaj të mos grumbullohen. Si mund të shpangi grumbullimin atje? 3 ditë reshtë, bi 1.000 ca makina, ishe rada gati 20 ca kilometra. Po, po, kemi parë. A mund të shpangi grumbullim aty? Absolutisht, jo. Dhe, kjo, se shteti kërkon grumbullimet, dhe këto, mos grumbullimet, to një bani distancën, por atë që ka ndodhë, në fakt, në pikën të gërorit ka kaviz, dhe duke mos i lejuar, për kryrin e një tamponi, vetëm, dhe me bukura ishte se më pasu vendosë që do kryet një tampon në 10 makina, që përfundim ranë aty, po aty, me të njëjtën.
Përse duhet të vinë ministra e mbrojtjes Gjaçka në mos gaboj dhe jo ministri jashtëm Gent Sakaj në KKV? Çfarë mund të bëjë ministra e mbrojtjes ku e gjithë puna ishte e ministrit jashtëm? E kuptoj. Ku janë të deputet, të ministra? Por, dinja sërëllati njerëzit rrugve, në njerëz me probleme shëndetësore në rrugë temperatura mbi 100 gradë duke mbatur edhe temperaturën e asfaltit. Po po. Duke ajo pjesa që vetimi makinat që nga pjesë nga një pjesë sipër fshat dje guca. Shumë problem. Sepse aty duke sigurt thoshë ti kjo është çfarë po bën, po rrezaton makina, xhami, nga vapa me temperaturë e lartë, duke një dhe si munduroi një fëmijë, një moshuar aty. Po po. Kjo është duhet zgjidhje. Të paktën edhe pra që sëse dhe një diçka, një bërë një veprim një nga policët, por që reagoj në kohë ministri Brendshëm Sandor Lesha duke e pëzulluar nga detyra një nga policët që do në të kalion dhe për para qytetarve që kishin 3-4 ditë që presin në Dogan, nërsa një policë të pëzullua për shkak se do në të kalion dhe nuk u lejuam nga banë nga njëzit që ishte atë. Pa ti dhe lejoj, si do lejoj? Sule, jua, u pezullua më pas sepse u ishe informuar ministri Brendshëm dhe më pas ishe pezullua nga puna. Okay. Ajo është shteti i cili funksionon shumë keq, këdi. Qartë. Duhet ndërhyrje sa më shpejt dhe këta e sërëllatin njëzit rrugve. Leti lënë me një, se ajo pjesa e bëri së tamponit e pjesa që bëjt në hund me janë të kampionve, o si që është ajo, në hundë dëmton, sepse ato të hundës janë shumë delikate. Si mund të bësh ata aty, në të vëndë? Okej. Okay. Por, hajse, gjithës si do t'i regulojnë, por uroj që pakën të ketë zgjidhje dhe të mos sorolate në njerëzit. Pa tjetër, që ati unë ju përshëndetje. Falenderoj shumë, gjithë mirat. Presin telefonatën tjetër, një mëngjes përshëndetje. Një mëngjes si nga Thierry u marim. Urdhoni. Dhe pra të, më të ka vi, pasem, dhe unë e ka fanë shteti shqiptar. Nuk ta besje për në Greku, bërë ti mbjë dhe kufirin aty, treguaj njërë burëri me ata drejt Grekës, ata për në shkaturën në Qiprin. Kjo dhe kufirin bërë njërë burët aty, ta mbjë dhe, që ka qatë bërë Greku. Dhe hapi kufirin me Qiprin më dhe hapi. Në për dhe më me Greku, u i në shërëmi Greku, bëjt detin, kërko detin Greku bëjt që, bëjt të gjej, bëjt në shërëmi Greku. Nuk ha bire më dhe, pa ujnë, të gjellja, të 20 gradë temperatura, nuk e marrë veç, abe. E ka fa në shteti shqiptarë, nuk e pa, e pa të lërushme me Greku, me silë Greku, ashtu silë dhe ne. E butë pare, Greku, bam me gurneve. Kam 120 euro për një tampon, ku është për e gjurë në njërë të. Nga marrë veç. E ka të mora, Jodi. Falenderoj shumë për telefonatën, gjithë mirën. Presim telefonatën e radhës, mi mëgjesë. Është larguar 04-2344-720 dhe 069-670-24. Dy numrat telefoni që i keni në të djathtë të ekranit tuaj. Ju kujtoj edhe ditën e sotme që emisioni ora juaj do të vazhdoj, pa ndërprerje, edhe për shkak që të pëngesës time prej dy javësh deri në datën 1 shtator, do t'jeni me një nga kolegët e departamentit të lajmeve, nuk e di se kush është. Po së qërësi ka. Presim telefonat, një mëgjes. Alo, përshëndetje. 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 Jam i qytetare nga Vlora. Po. Përshëndetje, vla. Përshëndetje. Ju përshëndet për emisionin. Shumë falinderit. Jam i qytetare nga Vlora. Po. Nga me datën në në gusht kam bërë një aksident. Dhe më majtën 4 ditë në spital. Do bishli ku filloj që të e grafia. Kush filloj të e grafia, qëfar filloj? Filloj pisliku, se ka të marrë para të gjithë. Ule një zërin e televizori, zonë, ju lutem, sepse të gjohë këtë njëherë. Morën para, vlajim. Si? Ka të marrë para. Mirë, po ule pak zërin televizori, se të gjohë këtë njëherë, të lutem. Ka të marrë para. Të morën ty para. Ka marrë nga personi që ka marrë nga si dentu mu. Unë kam gjoksin të thyër. I kam gjunje të thyër, të kërkoj. Një, të vini të më verifikoni që në gjendje jam. Kur ndodhi aksidenti, zonjë? Me datën 9 gusht. Tani. Dhe
që nga policia e pari, që janë polica e Edi Ramës, kriminelet e Edi Ramës, dhe doktorat gjithë kanë marrë lekë, dhe me dhunë më kanë bërë skanjen. Si me dhunë? Po skanjen i do bëzojmë, se me dhunë? Nuk pranonin, që diçka është këtu në këtë mes, vajimi, ka argjalime, ka qëllu gjamina që ka borë mujë, e me zi më kanë bërë mua të skanjen. E këmë të përë, që kërko një zojnë konkretisht? Unë tani kërkoj, duat drejtësi, duat më vinit më një gazetari juj të vit të filmoj, edhe unë këte pun do të bëjë publike, du kërkoj drejtësin time. Po për qëfar, bro, më thuaj konkretisht, qëfar kërko një? Se personi pse ka dalë nga burgu, kur mëjmë që të mor jetën. Po sa u dënuaj personi? Nuk është dënuaj. A i që ditën që unë ka aksidentum, mundi në ajër 3 metra, edhe ka i ku e kapi policia, e maqën me në ka pagu para, edhe e ka në zjerë. Si unë kërkoj, si drejti, unë e kam Fatime Lani. Qartë, mirë Fatime, tani je më mirë. Jo, unë nuk jam mirë. Mua më dorën nga spitali. Dhe po të rria spitali, unë dërrit e mre në mburga i më shumë. Aha, kuptova. Mirë, falimderit. Drejtësivla. E qartë. Falimderit, zonjë, dhe të shkuara. Presim telefonatën tjetër, i mëgjes. Ule pak zërin televizorit, alo? Alo, përshëndetje. Nadia, mirë. Përshëndetje. Unë jam një qytetarë nga Shkodra. Quhëm të njën gjoni. Invalid. Po ule pak zërin televizorit, ule të luden. Po të luden. Falimderit. Edhe ka e u bërë 5 dit që pa dheke Safet Morina, oficeri i policisë rëgore që ka shërbyrë të në Shqiblin. Po? Unë i uroj moshtrimit e mija drejtorit policis Ardi Veljut edhe drejtorit policis Shkoda si hupen kolegun më të shtrejt e ma. Kuptove? E kuptove. Edhe ka i vaka njëri shumë i regull e njëri mirë. A rreziku i jonë që i hupen kolegun më të mirë e ma që i pati Shqipnia. Sa vetë morinën nga Kukzi me shpinë të Iran, bo ka shërbyn Shkoda kuat e funit. Unë kam shumë problemet mija, ja kam anku kryministrit dhe deputetit tem Luana Rusa, edhe besej se kam në uzgjell të bunë dhe ka funi statorit, se shteti ka halë probleme. Këto nuk e lanë shtetin me punu, korrupsioni nuk e lanë shtetin me punu. Kur ka genë doktor Berisha, Sali Berisha, ja shqitër sabunin për djatë. Tesh i edhe fillune tjetë me rallë dhe ty në bëjashesin se punin për gjatë, ma shumë lekë ka në bankë ta që bojnë korrupsionin që janë dëtyrë se kriministrat e ministrat e deputet. E kuptova. Unë jam me kam sa kapë e vajlo nuk më zgjellë problemi jenë, që më kanë bëjnë që e përna të gabim. Se u të arjolli. Ja kam që letë e kriministrit e din shumë njërë kriministrit të diroma, a i ma kua hekat për i punet, po, alo, a shpiko sa në më përgjith, për mu. Unë se kam të razu alo, se ja kam lënë dorë kriministin këtë pun. A kuptova. Besaj se shteti ka për të vjën këtë pun, po njeri du të beboa sa, për thujnë. Unë të roj shnet ty, të familje të tamë, të në të gje, gjithë mirat, dhe shira jeme, gjithë me ju. Si edhe njerë, sa duke të gjova. Unë kam qëhet me ba një ndërvist me ju, me gja avot i mija. Se kur ju ebet mundësia ju, si televizor nuk e di. E kuptoj. Këtu jemi dhe do mbetemi në kontakt. Falimderit, zotri. Në gjithë mirat, presim telefonatën tjetër, e kemi më mëgjes. Më mëgjes, Klodi. Më mëgjes, përshëndetje. Ju përshëndesim, si ekip. O, Klodi. Më thuaj. Në atë se e ketë mundu, në atë pësër zotin e mini, datë linja 60 për pensionet e nën tokës, a përfitën një përshimëshin? Kur ke dalë në pension? Para 6 vitesh. Në vitin 2000
14? Po. Po pse nuk e përdojnë, përdojnë. Qfarë moshe ke sot? 60 vite. Sot je 60 vjeç? Po. Kur të jesh në pension pleqërie do përfitosh? Po Klodi, po ata kam përfitu për pension e pleqërisën. Kur, po, pension pleqërie 65 vjeç apo jo? Pension pleqërie e kam unë, 24 vite e 6 muaj. Po pra po, pensioni pleqërisë është kur mbush moshën e pleqërisë, pra 65 vjeç, më kupton? Për burrat aktualisht e 62 për gratë. Apo jo, sabi, ai më thënë që je 60 vjeç. Po. Po pra. Kur të shkosh 65 vjeç do përfitosh 1%. Domethënë nuk e përfitojm 1%. Aktualisht jo pra. Keni të sigurt? Ju përshëndesin edhe na falni për shqetësimin, Klodi. Po nuk na shqetësuat, kush na tha? Kush ju tha? Jo. Po. Shumë falenderit për telefonatën, gjithë mirë. Falenderit edhe juve. Presim telefonatën tjetër, ora 7:21 minuta, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam në invalid të Durrës. Po ne kemi probleme me këtë transportin urban. A e pëson për pagui këtë 400 lekëshe, po që o të i kur jam smurë, po këta. Po kanë probleme tjetë, në alin autobuzin, i marrin një invalid zvarin, që e në të okri autobuzin më 10 minuta, se nuk përnojnë me të pagu, pasen kështë e tash fëshizojnë këtë izin, 9144, me datë 16.3.2008, tash fëshizojnë, e mas në përplasin me në autobuza, me njerëzë, me paturinë, me rëse, e blokojnë, më kaj valisë që e blokojnë, nuk dhëjtë, më në të oke në gjesin për lesë, a më kërë në i të merë, se më paguj, nuk vinja se rrugë, po të merë më i, kërë e katin në valitin, zhagë, e në të oke, re autobuzi, me në 10 minutë, atë dhe se bindin të kapë, unë i të merë. Ta që që dojnë këtë në shëveria, dhe na i valisë, për dojnë hesa të tanë, dhe me qëtë, në tanë botë, në Anglija, rrasë epidemia edhe popli s'ka pagu në urbanë. Edhe popli, ku zënë që li, jo, epidemi, invalidi pagu në tur për zëllësit për kërstet e për ne, me det për ne, si jemi ma mjë më shku të vorë, mësë me... E qartë. Falinderit. Nuk e kanë gojë dhe aty në për autobuzë, dhe thëtë, invalidit nuk unë jetë si breza. Po e kërë ka mua licencën e ka përmuosat, po pra sepse pati ndryshim, po do rikthehet sërish sepse është fenomen që ndodh në të gjithë Shqipërinë dhe është thënë që do kthehet sërish. Ja jekin çeveria këto gjëra, ta jekin edhe ne. Na thonë, osho bju invalid nuk do paguni si tant të tjerë. Edhe kaq, më sa për vlasë në për autobusa se vetëm ti më po me hyj të merr ti me invalid. Se nuk pranojnë të paguë dhe lufti në autobus. Okej, faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mëngjes, Klodi. Mëngjes. Mëngjes, e më gjithë dhe nga Librazi. Qa bo për problemin ti, më morë? Më e përgjigje fare. Ose dhe dhe në media që unë telefonohet e mision një jatë dhe më thunë që unë të bëjt protestion pa kërmin 3 do kërkete 30 e mija. Kërkoj. Dhe të ajë nuk më vinë, edhe shtetit nuk më vinë këja. Po shumë mirë do bësh. Po do kërkojnë kërkesa, aty do thëjmë gazetarë, do shkujë, thëjmë atje media, policia, ato gjithë të drejtë të mija, do vindë janë, do bëjtë protestë atje. Këtë drejtë të... Dhe drejtë të emisioni, ja, të i policisë merë leje, do i këgjëtë ta nga libarë që të telefonë mua. Nëse do bësh protest, do kesh edhe një gazetarë aty që të përcjellin protestën. Po, shumë mirë, dhe të fërështë të gazetarë, ja, dhe mas leje të policia, e në zhru këtu, on shu ishtë dhe nga libarë që merë telefonë mua. Nuk ka s'ke probleme aty, edhe nëse do bësh protest për para kryeministrisë, ne do jemi aty për të përcjellë zërin tënë. Ama problemin që ke, nuk të vim dot. Po, si më fal. Okej. Si më fal, Klodi. Nëse do bësh protest, do t'jemi aty, them, për ta pasqyruar protestën tënde. Po, shumë mirë, po, do vetë apoj, edhe do të rejë, do të them që unë nuk bëha më, do vetë aty të kryeministria. Ashtu, do. Vetëm nga thuaj datën, një ditë për para që të përgatitemi. Po, do të them datën, do të jasem me familje, me shpinë, dhe i më regu. Mirë, do të them. Okej. Rrafsh. Falinderit. Rrafsh, më falinderit. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, mirë mëngjes. Halo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, Klodi. Po. Mërimi për emisionin. Shumë falinderit. I flasëm nga Kukësi. Po. Kam shoqja që në pension, ose në gjërë dhe qare. Ka punu 3 vjetë në
kam mushë jetë të punës, pa 3 vjetë ka pasë në zemën e bakrit kukës. Mm-hmm. I për nuk i një këtë ajo përqindja në të logikut. Pse? Do thonë që du të kënë bi 6 vjetë. Unë shë kuptoj këtë për të e sa... Po, du të kënë bi 6 vjetë. Du të kënë bi 6 vjetë, në thonë. Po, po, kështu e thot ligji? Kështu, a? Bi 6 vjetë. Për të e sa Bi 6 vite dhe në punë të vështirë, ëh, mbi gjitha. Po pra punë në vështirë kanë marrë të tjerë, po. Jo, nuk kanë marrë, nuk kanë marrë në 6 vite, zotëri, të lutem. Në 6 vite nuk ka shans, ose nëse ka marrë dikush, na e thoni që ta denoncojmë, po nuk besoj që të ketë marrë në 6 vite. Jo, më mësan të ketë mbi 6 vjet. Po pra duhet të kesh 3 vjet. Duhet të kesh deri në 6 vjet. Po është kjo. Po të ketë 6, po kështu është. Dhe ata që kanë më pak se 6 vite nuk kanë marrë, për këtë ti je shumë i sigurt. Mos u shqetësoni, faleminderit juve. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. E kam zemër. Kë ke në zemër, mo? Gjithës, televizionin Ero. Ero. Si mi Ero, ne jemi Ora. E po e pyta për Nertinin, kush Nertini ka marrë lejnë, ka shkuar në devoz, të mlidhë patate. Po ja kemi këtu Nertinin, Nertini dja sjellin patate, s'është nevoja të shkoj. I ka gati, gjitha. Të mbledh motë, se jam bërë të motë e kushit të një. Jo, mëse këtu e kemi. Mira të e. Do të nëzirë tu në ekran, apo jo? Po, të që pa të një është më mërë, ajo të një s'ka, e ka s'jel kafe, apo jo? Ja, ku e ke? Po, ajo luftë të mirë, o, dhe të artisti ku je. Po, e ka të jetë dhe volë, se jam bërë ato motë e kushit të një, në s'jel të molë. Mirë të ishtë iku. Urime për emisionit. Të paposë rini dhe do tiri gjithmonë në zemrë të popullit. Popullit ka gjithmonë në zemrë dhe në mendje. Juve dhe uroj pushime të mara, po të ne amanet kaset... Që ma hoqe e truri me këtë kaset? Po që ma hoqe, a ma hoqe të hoqe se di, orë se qërisht. Eshtë një interesant edhe për të mine medjes, pa për mu e po e po edhe për ju. Ajo, I mundon të gjithë halët e mija. Që të hoqë, të që, në që ose të mërzita, si që ishtë, unë nuk ka mund si të gjekë, pra ne të mbjenë. Mendoj që juve mund të gjeri, i një medje, po ju po gjeri gjera që nuk janë gjuar një histori. Pra ne, nuk e di, në të gjeshe po e dhe një pushime. Alo. Të dëgjoj, të dëgjoj, po së të them. Ja, do t'a digjosh të e thë për jo. Herët apo vëndë t'a gjenë? Kur të vede në sharë, ure. Kur të shkosh? A një më sjetë një lune në sharë, më dhe. Në sharë? E, po sharë, ati. Pas këndarë më dhe. Jam zjedhë kretarë i kësi në bashkjak në sharës. E, kuptova. Bashkot, ja, kur blinë më moment. I Petrit. Ose do t'a vazhdojmë pas bisedës të gjithëm të regoje, pas publicitetit bisedën. Ose nuk e di pastaj, po kalova dhe pak reklama, do marrë gjysmë rroge. Publicitet. Mirëmëngjes, përshëndetje. Lejo të ditë e fundit sot. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo. Mirëmëngjesi. Alo, jemi. Jo. Ke ngel pa martuar. Kush je? Po kë kërkon të kush je? Kush je ti se ti more? U kërkojnë atë Ora News-i se... Jam një ushtarak në Akuçova dhe më kërkon njeri një numër në Shkodra, një shoku im disa hera të të ti. Po, të Ora News-i ka ke Klodin, jo Aldon. Te Klodi? Po, Klodin ke, jo Aldon. Kemi një Aldon, nevo duke se është montazhir. Flisni, zotri. Do flisni apo jo, zotri? Po. Po flisni pra. Jam një ushtarak në Kuçova. Po. Është një pashuk që më kërkon mua në Shkodrë disa herë aty te ti, po nuk kam numrin e telefonit. Mos e ka lënë aty te ti dhe ja përshik. Jo, e mbaj mend, e mbaj që ka kërkuar. Po si e keni emrin ju? Unë e Thimi Gjika. Thimi, po pra. Ka kohë që të kërkon, ë? Kur do? Prej disa kohësh të kërkon, them. Pashukun, po një pashuk pashuk loshja në Shkodra. E mbaj mund pra, po ka shumë kohë ai që të kërkon. Po ja gjenë do të numërin atje. Po jepe ti numër se besoja i ndjek emisionin dhe të merë vetë në telefon.
Ta japo numrin tim. Pa tjetër. 069. Po. 85. Mhm. 70. Mhm. 580. Edhe një herë, se mos ndoshta nuk ka pasur mundësi ta shkruaj. 069. Po. 069 580. 800 850. Mhm. 069 850 70. Mhm. Jepi. 580. E bëre pashuku lëmsh edhe një herë. 069. Po. 85. Po. 70. Mhm. 580. E kuptova. Faleminderit zotëri. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë. Shumë mesazhe në Facebook, gjithsesi. Pas emisionit do kemi mundësi që të kthejmë përgjigje apo të japim edhe sqarimet e duhura 04-234-720 është numri fiks dhe celular 069-670-24. Presim telefonat, alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Si. Alo? Me Klodin? Po, përshëndetje, zonjë. Mirëmëngjes, Klodi. Të flasë një vërë të kam ardhë dhjenë, do shta ja pak shpejt për përgjigje, po në që fëse mbani më, të ju keni shumë telefonat aty, thuaj, jam një natëtare, që të akullu në emër të disa shokëve, për punën e ishte pak teknike më thatë problemi, për në punën e këti rendimit të qeverisi ka dalë për këtës pensionin suplementar për në natëtarët. Po pra. Dhe mënyra të paguarit e kishë më abetin, ne dalim 5 vite para, dhe më thonë kushkiton ligjin. Po. Tani, të pagesa tam, dhe, si do paguemi për vjetërsin, mirë 5 vite që na ullet si mosh, po për vjetërsin e punës, po 5 vite ullet, apo që ndronë për sërinë të fuqi në 37 vite. Zonja, si një vit nuk ju hiqet dhe nuk ju ullet, nga punës që keni bërë. Po. Që që gjdo vit që është punuar me kontribut, do të logaritë në pas edhe në pensionin e pleqërisë. Jo, e kemi më abetë në të klodi. Ne duhet të dalim me 37 vite, apo duhet të dalim me 5 vite më parë. Do me thonë, pa vashti se unë kene 20 vite dhe të paguen. Sa vite keni akoli, zonjë? Unë kam 30 vite. Po, pse do të dilim me 37 vite, kërë keni 30 vite? Po, sepse, po të mos jemi në kushe normale, po shumë përgjithë se gjithë të tjere pensionistë, dalim me 37 vite pune. Do me thonë, ju po mos keni, ideja është ju po mos dilim pension suplementar dhe punoni. Po pra, po unë darë në pensionë suplementarë, sepse e fitojë atë ligjin. Tani unë nuk kam 37 vite pune, dhe të ndonë dhe logaritet me 37 vite pune, apo për 30 vite pune, të darë në pensionë të plotë. Po pra, po pse të logaritet me 37 vite, se se kuptoj, kur ke 30? Shiko, 37 vite pune është darë në pensionë të plotë. Po pra, ju keni 30? Unë kam 30. Po edhe si... Me ligjin që unë fitë... O zoj, çfarë moshe keni ju, se ta bëjmë më thjesht? Unë kam, jam 61 vjeqe. 61 vjeqe? Po ju edhe në kushte normale, po të punoni, nuk i qoni do 37 vite punë? Me kontribut. Nuk i qoni 37 vite punë, po flasë në logarinë... Po pra, po si mund të logaritet me 37 vite, kur ju keni 30, pra këtë se kuptoj? Kush ja u ka thënë? Jo, jo, e kemi të ma betin. Të tam, ne dalim 5 vite për para si mosh. Po, pra, po. Tani, në që se ne dalim 5 vite para si mosh, po si vite pune, dhe me thonë, ne do të në logarit e pensionit. Me aqë vite sa ke, o zonjë? Duhet kemi 37 vite, apo duhet kemi 30 vite, apo 25 vite? Po me aqë vite sa ke, o zonjë, se me 37 si do t'i keshti kur nuk i ke? Jo, jo, nuk po kuptojmë. O zonjë, si nuk po kuptojmë, si mund do garitesh në pension 37 vite pun, kur s'ke 37 vite pun? Unë me pension të plotë sot që kam dituar statusin. Po. Po pëse du dalësh në 37 vite, kur s'ke 37 vite, o zonjë? Sepse mua më thot ligje që duhet kemi 25 vite kontributet derdura. Po. Që të marë pension të plotë. Këtu ta kam në abetin. A le si do në algoritë me 25 vite mua që unë toj ligjin, apo do në algoritë e pension me 37 vite.
O zonjë edhe një herë, si me 37 vite se po do ta llogarisim me 30 vite që ke o zonjë. Ke 30 vite kontribut, do ta llogarisim me 30 vite. Po të lutem, po me 30 vite ne nuk marrim pension të plot. Marrim sa zon 80% të pensionit. Do marrësh aq sa janë vitet pra. Po çka fitohon pastaj këtu me statusin? Si çfarë fitove? Pension. Jo, kanë që kanë do 25 vite kontribut. Pension para koshë o zonjë. Si çfarë fitove? E, po sepse nuk ka ajo që thoni ju nuk bën sens, se si do dalësh me 37 vite kur s'ke 37 vite? Jo, nuk dalë me 37 vite, se s'kam 37 vite, po ne mendojmë që, me linjën që ne fitua... Në cilin sektor jeni, keni punuar ju? Nuk kam punuar në shumë sektore të naftës. Në kupton? Kam punuar në shumë sektore të naftës, po 3 vite të gjitha në nafti kam po. E kemi vetë, si është e kjo, na zbritën 5 vite të moshës, jo të moshës, së viteve të punës të dalës në pension. Unë nuk e kuptoj fare, zënë, po i shkruaj zotit e mini, se unë nuk po e kuptoj fare. Është në linjë, por nuk po më lexon. Shpresoj që ti e duke e dëgjuar bisedën. Gjithsesi, përmblidh edhe një herë pyetjen për ta dëgjuar zotit e mini. Ne që kemi fituar, në të si në zbritën 5 vite të moshës, logaritja pensionit tonë si do bëhet? Do bëhet për 37 vite, apo do bëhet për 25 vite kontribute që unë kam në naftë? Okay. Plak konkretisht vënde femra, se me që dhe kam 30, dhe dhe kontributesh. E kuptova. Ok. Shpresu da këtë gjuar, zotimin, ndisht një emisioni, zoj. Të uroj gjithë të mirat. Presim të telefonat në tjetër, më gjesë, përshëndetje. Më gjesë të zjatën, përshëndetje, zotri. Kishe se ju kam morat dy herë tjera për i problem pensionit që kam fillu si zotni e kam maru si zonjt, së më keni dhonë asë një përgjigje. Si e kem baruar si zotri e ke filluar si... Kam fillu si zotni e kam maru si zonjt. Si e kem baruar si zonjt, se? Se shumë i kanë dhonë të letë e zotat Shkodrës. A, të kanë ndryshu emrin? Më kanë ndryshu emrin edhe gjinin, edhe nuk më kanë caktu asë një dhoj procedurë që më kanë maru disa profesionet. Si keni emrin ju? Suri Diqi. Edhe një, më nga dalë. Suri, e qerem, Diqi. Surik. Suri. S-U-R-R-I. Suri. Ui. Po si, ui. Si ta kanë bërë tani? Ska gjë. Si ta kanë bërë tani? Si ta kanë transformuar zonjë? E kam fillu suri. E kam fillu mekanik. Ma dhe kam kalu shofer. Nuk mi kanë qaktua zonjë. Në momentin që u ktheve zonjë, që e profesioni kishe? Fatkesisht, më tjek shpia me gjithë li prezë mëram. Edhe tesh në gjerën të abitate që tri vera që kam orë dhe tje, i kam hum me ka jofë më ty në punë. Si ta kam borë emrin tani? Në fundë në demokraci më kanë maru sërije. Sërije? Da, edhe më zojnë. Tani, e kuptoj. Qëfar ka silë kjo përpëtë? Ti jenë pension, ke pension tani? Ja, ja, unë nuk jam pension, unë jam 60 vjeqë. A, e kuptoj. Kam një 17 vjetë punë. E po që ti bëj një ata letrë të kena shtë mashtë, unë për anës më dhe se marë pension, pa, mi pru këtu i shola, pa hinë dhe shqit një në hendë Europë, mi bashku. A, jeni në Francë? Jam Francë. Oui, oui. Oui. Më jebë numërin e telefonit, lunën. Ja, kam marë regjisë, për një o këtër jove. Ja, këtë dhe regjisë? Pa, më këni thonë, në për regjisë, po. Ja, këtë numër që i flasë, pa numër që lorë, se unë jam rrugë e kur do me marë. Po qëfar numëri kërë? Kur kemi folë? Unë nuk e kam, po e shorë të shëndime dhe mija nuk e kam numëri. Ja, ke folë, ke qesh edhe me këtë rast prapë. E di, e bajmë në rastin, po nuk bajmë që të kemi marë numëri. Regjisë më këtë thonë, ja kam vonë para një tërë jove. Po me ti, nuk e ke bezdit ma japë është edhe njërë numërin, apo jo? A tesh pa marë regjinë për zdyti tesë, se kam për momentin në me mure. Po mi, atëre, do të gjejun të kemisionet dhe regjistruar, pa me rakë. Falinderit. Ka mundë si ka kënë do të nënë e mujë tjetër, se ka kënë zotë e mini me pushime. Nën korik. Nën korik ka mundë si. Okej. Mirë pra, falinderit. Gjithë mirat. Presin telefonatën tjetër, më gjesë. Ana, më gjesë. Më gjesë. Ora ini? Po. Po i përshëndetje. Përshëndetje. Për 34. Ja në 55 pra problemi me po gradecit. Nëse ke parasysh. Për të trauma, po jo? Jo, a ishtë ajo gjukimi pa avokat. Një sekundë. 63-51. Një, mos e thuet të plot, lukë, mos e thuet të plot numëri. 551 në fond. Për ja pra, ta shof.
έκαμε το 3-4 ποντάρες της καμάρας υπηρεγγύων. Δηλαδή ήταν το κοντακτόν είναι... Εντύπρα, όσο τσώστια και μου το μέρετ μπούμι μου, κοπτών. Ούρδο. Όσο τσώστια και μου το μέρετ βέτε με μισιόνι μπούμ. Ασού, όμως δακόρτ. Δεν είσαι τατόρ, δεν είσαι τατόρ και μυθόν το γίδε προκτώ ιουία πιάνιν και το κοντακτώ γίδ περσόνα τσίλε νουκ αν μάρουν τηλεφών. Κατ' γίδ, πάκτον εκτό γιμουά γιούσουμ. Do të jenë në listën prioritare të gazetarëve të emisionit sapo të rinisin në shtator. Jo, faleminderit. Mos u shqetësoni fare. Numrin e kam këtu, kështu që nuk humbasi. Po. Shëndetë. Faleminderit juve. Se tek e fundit na shërben dhe ne na duan, ne sa shumë tema të kemi aq më mirë kemi për. Për përditshmërinë tonë të punës. Faleminderit juve. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Po. Kam një Një pyrë si? Jo, dhe jo. Urdhroni. Kam një vajzë të smurët. 20 vjetë. Jam kudestar të 20 sa viteve. Marim 100 tunë, qita të sunë 100 vajta. Një godani, kam 2 muaj dola pension. Ta shi, kapa njëra të juristin e sigurimeve, edhe i fërë, A i më fa që ju njën këto për vjetërsi. Pesioni ju njën këto e. I për këtu në bashki, nuk unë njën, vetën bashki, për në njën. Qëfar nuk njën në bashki? Nuk njën këto e. Këte jeni kudesar, këte nuk të njën këtë kudesaria për vjetërsi pesioni. Këton? Atëre, ja të sjaroj kur njëhet, kur kujdestaria. Këmbaja të mora, po pati mundësit. Ju e një kujdestari i fëmijës tua, jo? Po. Atëre, kujdestaria e fëmijëve njëhet vetëm në rasën kur... Edhe grupi i parë, grupi i parë dhe... Më dëgjo pak. Shumë i rendë. Po qëfar problemi ka fëmija? Po e kam me të meta mendore edhe shumë e atëruar edhe shumë. E kuptova, për nuk është i sakt konstatimi që ju kanë thënë, nuk përfitoni, zotri. Kujdestaria e fëmijëve njëhet vetëm në rastet kur fëmija është paraplegjik. Jo, jo, e di ligjë, jo unë. Më kam pyetur të tjerë se kur njëhet kujdestaria për fëmijët, dhe është vetëm në rastet kur është paraplegjik. Po, faleminderit. Edhe juve faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje dhe dojë. Përshëndetje. Bërë më kujtua një këngë vjetër, do të nësina në hoxha, ta do ngruja të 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 Ja bëri bajën një, A i bëni nëmë, pasi një në bëni vjetër para. Po, nëmë me një, po nuk që vëtë osaj të të mendikë, shushë. Kam dhe i problem tjetër, të më donë apo zonë të mund të rekeva bëllë. Po, pëse problemi ishte kjo që thua kam dhe i problem tjetër? Donë apo zonë të mund të rekeva bëllë, po bëllë nuk ishte tërguë dhe më në shme, Kjo më vrau më shumë se sa mungesa e telefonatës. Gjitha të fjallë të gjitha të superlativet, gjitha të dëshën mishlije, gjitha të fjallë të mdëve. Pa ja, pa kur themu që bëjnë kotë pas telefonis, a kur vinë të përse? Të më dhënë, një më mirë, të më dhënë, ka dhe hipovrizinë të punë, ka dhe një lejë falsitetit, dhe mune të vova ke bela. Edhe zhgënjimi është pjesë e jetës, tani qatë bëjnë? Normal, normal, ta është pandashme. Zhgënjime të tila pacin. Edhe gzimit të tila si bajoni, pacin një thonë. Po, oke, tifozi bajoni. Zona ka bajës i tërheq bajoni, shuji. Edhe këte nga korqa. Mirë, ndërva. Gjithë mirat. Mirë dhe pushimit sa më të këndshme. Faleminderit edhe ju nësë s'keni pushuar akoma. Të të relaxuse. Ciao, presin telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Shlarguar. Shlarguar. 04-234-4720 Në 069-670-24, i përsërisim numrat për ata cilë në dëgjën për mesë radios 96.7 MHz, në këtë komunikim të ndrejt për drejt me qytetarët, opra 7.26 minuta. Êshtë afruar tani. Një mëgjesi. Alo. Profsh. Alo. Një mëgjesi. Një mëgjezoj. Si u këtë ditë mirë? Mirë. Kam një halu, kam arë dhe para 2 javësh. Kam më të... Duhet të dilë të bashkëshorti në pension me statusin e naftarit. Ka marrë dëshmin e naftëtarit para 2 vjetë, në 2 prill, 2019 e 18. Vajti për të bërë dokumentat, nuk ja pranuar një thanë nuk përfiton. Si ka mundësi për deri ca mori statusin a i? Ka marrë dhe atë dëshmin. Si nuk përfiton? Pse nuk përfiton?
Qa quajnë Leonida Toma Loshi. Po, pra, po pse nuk përfiton, them? Po, kajtë në thanë. Po ju nuk i pyetët? E kanë hequn të nëmarjen tuaj sa nga statusi. Për... Ju keni lënë edhe numrin telefonit me 210 apo jo? Po, po. Po, e di. Por nuk ka marrë përgjigje, zonja, të pyes prapë. Të lutem, po të ketë mundësi. Qa moshe ka bashkëshorti? Bashkëshorti është tani 63 vjeqë. E nuk të va. Po 65 du dalë, pse du dalë nani? Po, me statusin e natëtarit duhet të dilë të 60. Është me statusin, lërë. Oke. Ja të pyesim të ashojmë në regjistrë. Falim deri, zonjë. Rovsh, falim deri. Presim telefonatën tjetër, rrim gjes. Është larguar. Aj. Nuk kemi. Edhe pak momente në dy linjat, në dy numrat e telefonit, sa po linjat jenë hapura. Po. Nuk kapim dot linjën. Po, pra, duhet t'jeni më insistues. Si t'ja bëjmë në? Kjo nuk është, këta nuk e zidim do të më. Na vinë mesajë në Facebook, të faqjes e emisionit. Edhe në kemi vështirë për të kapur linjën telefonit. Si t'ja bëjmë, është një pyetje. Po, unë si t'ja bëjmë. Mirëmëngjes. Urdroni, zonjë. Për shëndetje. Jo, unë jam nga Patosi, moshën e pensionit, dhe një 61, po unë kam barua shkollën e mes në pashkëputje nga puna. Tani, a mund të një shkolla pashkëputje nga puna e mes me 4 vjeçarja? Kam barua shkollën e ndërsimit. Ja, të pensionit, tani. Ja, të ta ja përgjigjen. Jo? Jo, ja, thashtë të ta ja përgjigjen. Atëre, lidur me kurset apo shkollat profesionale, pashkëputje nga puna, si pas legislacionit, njihen vjetërsi në punë për efekt pensionit dhe periudhe kualifikimit profesional pashkëputje nga puna të kryera deri në vitin 1993. Oh. Kur e keni bërë ju, zaj? Unë kam bërë shkollën në TFNJ-shi. Po, pra, pashkëputje nga puna? Po, pashkëputje. Njihet, pa tjetë? Po, mirë, përpër, jam tani në shtator për dokumenta pensioni, edhe? Po, njihet. Po, mirë, falemderit. Falemderit juve, zaj. Pushimet mbare. Shumë falenderit. Presim telefonatën tjetër. Është larguar, nuk kemi. Po pse, funksionë vetëm një telefon, apo që farë përndot? Vetëm një. Të dyja ja. E din që do iki sot dhe prandaj nuk, e? Okej. Okay. Jem bjullim më herët atëherë. Bësha ka. Kemi telefonat? Okej. Okay. Alo, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesoni. Ule zërin e televizorit, lutem. Po. Faleminderit. E ula. Ne jemi dy pensionistë. Mm-hmm. Burri merë nga shëreja kompensim. Po, ne, po bashkëshortja, nuk mund të marri? Po keri shkuar? Jo, ja, do shkojmë të hanën. Që do bëjmë atë... Ju sqarojnë atje, zonjë? Jo, se pa ta dëgjuar këtu që do t'ju themi se mori dhe njëra, që nuk e di sa ditë ka. Po, pra, si pas, me aj sa thoni ju, dakor, dhe përfiton, po të qështë jeshtë që duhet të pyesin atje? Ashtu, falimderit, pushin e këmbara. Në gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, më mëngjes. Më mëngjesi. Si jeni? Mirë. Jam ajo vajza që interesohet për gjyqin. Mm-hmm. Më fali nëse fu përshesoj që bujë marrë ka shpesh, por më kërkëm dhe gjyqin, sepse kupton një ka diçka jetike. E kuptoj. Unë e shprin e gjyqit, si ka vajtur operimi i ti, dhe që tani, ajdi ka nevoj që të marri preparatet mjekësore ka të terot nga Italia. E kuptova. Po thjesht nga postan e nuk në ashtë do një përgjigje dashur, prandaj nuk. E kuptova. Po, ju kuptoj. Vërtet problem, po këtu në Shqipëri nuk gjenden këto, ka që vështirë është? Jo, nuk gjenden. Janë tuba prej silikonit, dhe janë te për të kushëm. Më përpare se t'ishte korona, vini normalisht, i 26 nga Italia, me autobus. Nërsa kam një qëra korona, se di se ju nga trua këpun, edhe nuk kanë ardhur. Se di ma të qëndron problemi. Qartë.
kuptoni? Çto të them se jemi dhe ne në pozitë që ja, më thuaj. Unë ju falenderoj që po bëni përpjekjen për të na ndihmuar. Çështja është që nuk na japin sqarime dhe që të thuhet ku ka ngecur çështja për ta zgjidhur, po. Nuk kuptoj. Po insistojnë vazhdimisht, ç'të them zonjush, ose zonjë, fal. Po janë shumë të tundshme dhe përgjyshin janë tepër të nevojshme. Patjetër, patjetër, kuptoj. Gjyshin s'mund të shtyhet dot ato. Kuptoj. Edhe unë si mbes, vjen në si mbes, sepse më vjen keq edhe si gjyshin e detyrohem telefonoj vazhdimisht. Nuk ka problem fare, nuk na bezdis. Mua më bezdis fakti që nuk po të ndihmojmë dot, s'po të japim dot përgjigje në kohë. Po se telefononi vazhdimisht që nuk më bezdis fare, përkundra zizum. Tërk e fundit për këtë punë jemi. Ju kuptoj. Por gjithsesi do mbetemi në kontakt, ta lë dhe porosi për para se të largohemi, okay? Në rregull, shumë faleminderit. Shumë faleminderit ju. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje nga Peshkopia. Po. Një pyetje kisha, kjo shkolla e mesme profesionale pashkëputje nga puna, njifet edhe për burrat edhe për gratë? Po. Pashkëputje po. Faleminderit. Faleminderit ju. Kemi telefonat tjetër? Alo, mirëmëngjes. Disha një qike të flisja me një qik Lodin. Po, me një qik Lodin. Në bashkë jemi të. Flisni. Ule një zërin televizori, zonjë ju lutem. Po, më fatë. Përshëndetje, përshëndetje. Flisni, zonjë ju lutem. Jam një zonjë nga qyteti Volgadecit. Mhm. Dhe kam dalë në pension në vitin 2018. Mm-hmm. Kam punuar në ndërmarin e gjelbërimit. Kam pasur 35 vit punë. Mm-hmm. Po kam dalë me një arogancë shumë të madhe. Se? Le që një rogë është problem nuk më vanë, dhe dy javë kisha nevojtë se më kështë vdekur kur burri, mi kishin shkurtuar dhe ato për dy javë, mi kishin shkurtuar dhe ato dy javë, dhe më ka zërë në një pension 162.000 lekë. Unë jetoj e vetme. Kam bërë një kërkesë në qytetin e Korçës, me shkryer një përgjigje shumë e thjeshtë, kam bërë në Tiranë, me sigurimet shoqërore, oh. E kam dërguar vetë atje, mm-hmm. E kam dërguar në anë të postës, dhe më ka thirrur zonja Ariana, më ka thirrur në zyrë që përgjigja më ka ndër mua. Kur unë pris nga një përgjigje që të më vinte vetë në shtëpi me adresën që kisha me. Kush është Ariana tani? Ariana është me sigurimet shoqërore. A kuptova. Dhe çfarë thoshte përgjigja e Tiranës? Përgjigja e njëjta ishte se mua më kishin humbur dhe 7 vjet pune, ku ka dalë. Do të thotë llogaritur fikse sezonin. E njëta përgjigje që ka marrë. Po fakti që është e njëjta si në Korçë ashtu edhe në Tiranë, mos ndoshta nuk ka asnjë lloj gabimi aty apo jo. Urdhra? Mos ndoshta nuk ka asnjë lloj gabimi dhe pensioni është llogaritur sakt apo jo, por sa kohë dy përgjigje janë të njëjta. Po pensioni nuk është llogaritur i sakt, pra po, çështja është që kush duhet pyetur tani, kur ju keni pyetur edhe sigurimin në Korçë edhe po kam pyetur. Dhe përgjigja ka qenë një. Po në Korç, e njëta po përgjigje më shkthyer po në letër. Po, pra, po ku ta mësoni? Jo të më vinte po direkt nga Tirana. Mm. Jo të më vinte po direkt mua në shtëpi nga Tirana. Mua më ka thirrur në zyrë me sigurimet shoqërore. Mm. Dhe kam pasur 10 vjet si pune, se kam punuar 34 vjet në ndërmarrjen e gjelbërimit. Po pra, po varet edhe te kontributi ai zonjë se sa ke paguar, me pagë minimale apo jo me. Po, rrogën 5 vitet e fundit e kam pasur 322.000 lekë për arsye se kam qenë me kategorinë e tretë. Nëse unë nuk jam ekspert i llogaritjes së pensionit, po si e keni emrin që të pyet zotin e mini, edhe pse do përgjigje ke marrë, s'ka problem. Afrodita? Afrodita? Oran? Oran. Isaj. Oran, ë? Po, Isaj. Isaj. Po. Isaj me i në fund apo me i? Me i. Isaj. Po më falë, Isaj. Me i? Me i. E kuptova. Mirë zonja Afrodita, faleminderit për telefonatën. Në gjithë pinat presim telefonat tjetër, mirë mëngjes, përshëndetje. Alo, mirë mëngjesin. Mirë mëngjes. Flisni. Po, më dëgjoni, më falë, të gëndjes.
Atëherë, unë kisha një shqetësim për nga pjesë e transportit. Po, nga flisni ju? Ne flasim nga Tirana. Mhm. Ndodhi përballë një fakti ku në fund të muajit dhjetor, Ministria e Transporteve ka nxjerrë një udhëzim ku hedh poshtë të gjitha certifikatat e transportit turistik. Dhe me anë të këtij udhëzimi, më kanë lënë pezu dhe ky lloj transporti duhet të funksionojë me anë të licencave të marra nga ÇKB-ja. Në krah tjetër, policia rrugore nuk e njeh këtë VKM, të vendim të marr nga Ministria e Transporteve, e cila është në edhe në fletore zyrtare. Dhe momentalisht, domethënë të gjitha subjektet që punojnë në turizëm po gjobiten nga ana e policisë rrugore. Pse? Janë bërën sepse policia rrugore sot nuk na ka ardhur një shkret zyrtare, ndërkohë që ajo është në fletore zyrtare, domethënë. Ne kuptoj. Në krah tjetër ne ankohemi tek Blendi Gonxhe dhe ata i kanë dërguar disa erdhë shkresa zyrtare, por prap policia e qarkullimit Tiranës thot se nuk e njeh këtë vendim. Dhe gjobat varojnë nga 250.000 të vjetra deri në 1 milion lek dhe bllokim të lejes qarkullimit për një periudhë caktuar kohore. Pra janë shumë subjekte që penalizohen për një përplasje midis dy institucioneve dhe nuk lejohet të punojmë. Ose në momentin që dalim punojmë, gjobitemi. Janë mbi 20 raste të ndodhura në Tiranë vetëm në muajin korrik. Dhe çdo ditë është i njëjti fenomen. Domethënë, do ta përcjellim sa po të mbaroj emisionin, ta shohim, të flasim me kolegët lart. Arsyeja pse ne pse janë vonë, po. Kemi dhe antar bordit të shoqatës transportit. Do të thënë, fillimisht vendosim të telefonojmë juve. Shumë mirë, falem. Por ta survejuar me anë të gazetarëve, kishë ndron probleme. Patjetër. Përse një institucion nuk jep një certifikat dhe një institucion tjetër nuk e njeh një certifikat. E kuptova të gjithë thelbin e problemit. Faleminderit. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi pas pak në pjesën e tretë të emisionit. Nisim me disa sqarime që po më bën zoti Emini, së pari lidhur me shkollat. Më thotë që lutem sqaroj njihen ato shkolla dhe kurse që janë hapur për nevoja të punës nga bashkimet profesionale, përgjithsisht ato që kanë qenë deri në 2 vjet. Nuk njihen shkollat e mesme profesionale. Po. E para, e dyta për zonjën nga Kuçova. Lidhur me naftëtarët, trajtimi i favorizuar lidhet me daljen për para kohe, masa e pensionit bazohet në vitet e punës që ka secili. Sqarimi që i dha zonjës nga Kuçova ishte i saktë. Ndërsa lidhur me zonjën që interesoi për statusin e naftëtarit bashkëshortit, përgjigjja si më poshtë. Në ligjin për statusin e naftëtarit janë përfshirë edhe punonjësit e industrisë mekanike të naftës, ndërsa në ligjin e trajtimeve financiare në fushën e pensioneve ato nuk janë përfshirë. Pra, sqarimi që është dhënë nga sigurimet është sipas ligjit dhe i saktë. Shumë faleminderit zoti Mini, presim telefonatën tjetër ndërkohë, ora 8:04 minuta, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje mia. Urdhoni për emisionin. Shumë faleminderit. Flasim nga Bajram Surri, ke marrë para disa ditë shprat, në lidhje me si përfaqen trull certifikatat në zyrën e regjistrimit. Para datës, të ndërtime para datës 10-8-9-1. Atëherë, në certifikat, në praqitet, vetëm si përfaqen ndërtimit. Kushtë me ligjin që ka që po disputnojmë edhe ka qenë para nëntënishit në 300 metra trual, këta dhe të rituhe pranojmë, por faktikisht edhe gazetat to që ndërtimet para nëntënishit kanë si përfaqet trual, përfitojnë 300 metra. Ta një si bëhet, në aty në certifikat në paraqesin vetën dhe... A keni shkuar të këzyre kadastrë zonjë? Kam shkuar, nuk kemi informacion, jo ta kishe të regjistruar, jo ta kishe, në qofë se nuk e ke të regjistruar për këtë, në qofë se e ke të regjistruar, nuk dim gjë, nuk marim asin informacion, një mirë të justë rëllat, ta shti dhe e bëhet. Në emërt, ku të është trua Libanesa, shtëpia, qëfar është? Në emërt, Kalil Daud Sulz. Në duke se keni marrë dhe njëherë tjetër? Sulaj. Si? Më duke se keni telefonuar herë tjetër, apo shera e parë? Kem telefonuar, po, kem telefonuar dhe njëherë. Okej. Okay. Kur të kemi përgjigjen dhe ja përcjellim, zonjë, shojmë nga java tjetër, dakor? Shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si ja kaloni, zoti Klodi, a jeni mirë? Po mirë.
Unë jam i telefonoj nga Durrësi, Ramadan Bit, i quhem. Mm-hmm. Kam marrë statusin e të verbërve, dhe kam bërë dokumentat të pension. Po. I kam bërë të në Durrës, e kam marrë nga Tirana, e kam futur në Durrës, edhe më ka dalë, së më kam dalë akoma, i kam futur që një janarë dhe në tani. Mm-hmm. E sa më thonë, jo s'ka komision, jo këshu, po këshu, e më qëllim, kërkova ti në përzyrat, ku ma shku. Po pati mundësi, më ndimoni, se unë jam edhe i verëbër, nuk to. Si e keni emrin? Urdhë? Emrin, si e keni? Ramadan Bici. Ramadan Bici? Po. Po të pysim, zotë Ramadan, jeni interesuar ju vetë? Jemi interesuar e, jo s'ka komision, jo s'ka nardhë letrat nga Tirana, jo këshu, po këshu, do dalish në Tiranë, komision, po mirë. Okay. Mua sa më thonë nuk ka komision, sa se di nuk se qërë mund bëhet. Andaj, dhe e pom dimuat, mirë, falem derit, po së ndimuat, po prap, falem derit. Do përpishin, falem derit juve për telefonatë, zotri. Gjithë mirë, presim telefonatën tjetër, i mëgjes, për shëndetje. Alo? Alo, i mëgjes. I mëgjes. Nuk kisha një problem të madhë, jo të vogël. Qënë rrugë Kavajës, nuk dhim djën. Po të dyqe, dyqe shumë mirë. Unë që kanë kujtim giga, jam bizesmen. Qënë rrugë Kavajës, unë ka një latë, nga ura në ngalimit, dhe në kombinat. Mm-hmm. Bukur para 7 muajsh, nuk dhjem kuptan. Dhe... Të kuptoj? Boma të kërkesat, nuk nga u hapën rrugët, ndërsa më rëmë dargët, vjen policia bashkia, jo, vjen bashkia me ca punëtorë, edhe hap një biznes tjetër afër meje, rreth 15 metra kanjla, i shkullen me, jo t'i hegjin me vida, po i shkullen me varre, me dalda. Në atë kohë ndola, e thash, qa për boni? Pa ja, po i hegjin me i bashkia. Po mi më ka dali që i thash, jeni bashkia, shumë i bashkia, nuk e hegj kanjla dhe shumë, se kam pagu unë pra to kanjla, jo t'i zëtni. Me gjithate, tira policin bashkjake, erdi, e bon punën policia bashkjake, erdi në një drejtor i bashkis, ki hoqi kanjlat, mas një orë me luft ki i thira policin. O ka gjithë për çfarë vendosën aty, zotri? Nuk mu përgjigj policia rendit erdi mas një orë, edhe mm-hmm. vendosja ishte kjo. Policia bashkjake e boni detyrën e vetë, unë i qoj tha anë lajmë atje, fre unë ka që kam për detyrë dhe i hoqen këtu, është marë që duhet të lenë këtë kështë alavit, qatë të nonës e qatë të njërë. Po për çfarë vendosin kanjëllës, s'po e kuptoj? Kanjëllës janë buon në rrugë Gavajs 2 krahat. Për? Që blokohen gjithë serviset. Gomisteri, servise, u blokohen gjitha, tani fillon i hapin një nga një. Se bote badresa dhe unë biznes kam, unë nuk kam servise. Po tani për çfarë u vumbër, mos janë vendosur për korsit e bicikletave, apo jo? Por do, jo. Për bicikletat tira jo, ju kam bloku rrugën gjithë bizneseve. Atere, bizneseve, gomisterive, oficinave, që janë këto. Edhe tani e tilo, është apo jo? Por do? Edhe tani me kanqëla janë. I kanë hejë që mbronë të kanjët afrë meje, rrës 15 metra, 20 metra, dikuj tjetër, 4 kanjët a ke mund nuk i hoqen, jam dakord që mos i heqen, që ofse është për të gjithë, po jetë bëjnë seleksionime tani, sa drejtorët bashkive poshtë, se marin lekte, se me përgjëjsi të plotë, të lutë ma zhjithë në policinë, që ofse unë të dhe dhe jam trektar, jam biznesmen, kam 30 vjetë që punoj. Qo biznesi keni? Të shtetë, po jo të blenë disat nonës e disat babë. Qfar biznesi keni? Qfar biznesi keni? Nuk e kuptova. Qfar biznesi keni? Tani unë hoteleri. Hoteleri? Po, blokohet hoteleri, hapet servisi, që blokohet gjithë ditë në makina, para birës Tirana. Ndodhet tamam ndërtesa juve, po s'ka gjë thuaj emrin po duash të hotelit, s'ka gjë. Ka dhash emrin kujtim Gega. Jo, të hotelit, ku ndodhet? Ka problem fare, s'kam frikë asnjëri. Jo, nuk thash emrin ton. Ku ndodhet biznesi juaj? Nuk kam as i bol shtetit. Ku ndodhet biznesi juaj, zotri? Po i pyes për këtë. Përballë Birra Tiranës. Okej, okay, s'the emrin e hotelit ton, the Birra Tirana. Hotel Soleo. Okej. Okay. Dhe sa ka një dhe në hapje mas glasi, ke oficina e gjamave. Po mi, më vërtet thash emra, po mas glasi, të lutem, do të shohim pa tjetër. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër, më mëgjes, përshëndetje. Përshëndetje, këtë ordi, mirë mëgjes. Alo? Përshëndetje. Ma është shkas nga disa deklaratat të kërëbashkrakut e rëmë dhe dje, për punën e pagesave të dëmë shpërdime të tërmetit. Mm-hmm. Jo do me një vlefë monetare sot, jo do e me një nesër, jo do e me një pas nesër, jo ato që do ju të projnë, do shkoni me pushime, nësë po regullin do të shpia që nga ka bërë dëmë e tërmeti, bënë logaritë
Jo do ishte me pushime, jo qa dalin tepër. Ka mund ti mos mashtoj shumë aji me gjithë që vejin. Me i di Ramën e me tje. Te ka kërkuar të erdhe mjekër, tani është bërë kopja e babajt. Ti prit. Nuk përkuptojnë tani. O mashtrojnë, o vjelin. Se ku do i qenë ato vletë monetare, kanë thënë dësë treshat do paguen 5 milion lek, kur tjetër gjë do i jipët qytetarëve në dorë. Dëmë shëblimi është më i vogël, ka rase është më i vogël nga i që mund tjetë dëmi në përbani, sa. Qartë e kuptova. Ja ka do shimin këtë. Falemderit shumë. Dhe mos ju ndani politikanëve kur gënjenë. Faleminderit për telefonatën, fundjavë të bukur, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Si masë është shpejt, unë të kam marrë dhe i hem telefon para 2-3 javësh, për një përgjigje. Por unë jam shumë i shqetësuar, sepse kam qenë i pajisur certifikat pronësie për 20 vjetë të banesës. Por, certifikata ka qenë emrit nënës, emrit pjestarëve të motrave të djeshme. Të shi, nëna, ndroj jetë dhe unë du të kaloj certifikatën në emrin tim. Mm-hmm. Kam shku në zyrën registrimin pronave në Elbasan dhe më këthejmë përgjigje nuk të del certifikata për arsye sepse nuk është registruar trup në listën e trojeve dhe si përfaqja e shtëpis po në listën e trojeve. Në e kur për 20 vitesh kjo këshen e registruar se më ka pas certifikata dhe e kam tërzu, më kanë majtë hipoteka, nuk më ka dhe në më. Keni kopje? Për jeshtë kam kopje dhe se dhja unë për punë, më majtë dhe nuk më kësën më. Po mirë, qëfar zidhe ju japi nuk të kushtë atëherë? Po, nuk është e registruar trulli në listën e trojeve dhe si përfaqja e banesës në listën e trojeve, në të, më smjavin. Për kjo përgjigja është. Po, për kjo është përgjigja dhe si zidhet kjo problem si pas? Po, tash ai thotë du të zgjidhesh me gjyq. O zotri, si të mund të zgjidhesh me gjyq sa që kur 20 vitesh ti më ka dhënë, ka qenë e regjistruar trulli tek certifikata 205 metra katror dhe 80. Tani ju doni të kaloni dhe trullin dhe shtëpin apo jo? Po no? Ju doni të kaloni dhe trullin dhe shtëpin, them. Po jo, ka qenë ai ka qenë regjistruar kë certifikata e vjetër. Po pra, po cilë, çfarë veprimi doni të bëni ju tani, them? Tash un kërkoj bora atë trajimin, duhet ta kaloni emrin tim certifikatën sepse nëna ka ndruar jetë. Në kuptoj. Në kuptoj. Të shi i kam bërë dhe një letër zyrës registrimit pronave në Tiranë, pare e muja asiloj përgjigje. Vedër Elbasan, katastrofë, nuk ka asiloj... Më jep një numër telefoni. 06921. Një sekund. Po? 07. Mhm. 688. Në kuptova. Okej, të falenderoj për telefonatën. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Apo nuk e kemi? Presim edhe pak çaste në dy numrat që i keni të afishuar në djathtë të ekranit, 04-2344-720-069-670-24, jemi në emisionin e fundit të kësaj jave, për të rikthyer sërish me programin Ora Juaj Ditë në Hënë. Mirëmëngjes, telefonata. Kemi? Po, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Jam një nga Dibra. Mm-hmm. Dhe kam një problem punë pensioni, kam 30 vite, kam siguracion edhe vite punë, një fjallë. E 10 vjetë kam kooperativ, bëjnë 23, 3 bëjnë ushtri, bëjnë 23 vjetë. Unë kam dërgë me i pension i valiteti 105.000, 135 në bëjnë i lërshë, si bëhet puna ime, si të bëhet. Po pa të mundësime në mimu, falenderit. Ato okay. Të nuk njëfë në siguracion. Si keni emrin? Nga Dibra. Si? Nga Dibra, jo. Emrin. Agim Murre. E mora. Falenderit, zoti Agim. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo? Po, mirëmëngjes, zotëri. Përshëndetje. Nga Tiranë, plasim. Falenderit për telefonatën. Ju uroj permisionin. Faleminderit zotri, po. Për hallat që ka polli ka sa dush, domethënë sa mund të përballojmë gjithë televizionit e Europës. Jo, vetëm këto tuja që po i
mundoni me çdo ti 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 informoni ti e ti ndihmoni po por un kam një informacion të saktë zoti Todi po ditën që kryebashkiaku tha që me koronavirus po të garantoj me jetë është një doktor që unë e takova për infektivit, kam 2000 shumë të musht, karë ka bërë një tampon, ka nejtë disa qaste, dhe absolutisht që ka qenë me koronavirus. Kjo ishte një trillim, me e tim shepun, jo për t'ju mrojt ju, për du të më kuptojnë gjithë njerëzit, kjo ishte një fshehe, një maskarad, që mas dy ditë u sulmu televizioni juj. Unë sem që jam i majtë, si shtonë tjertët, po ju mbroj ju. Ju, po ju mbroj 90% të popullit. Nuk kam, qështë e mbrojtje këtu? Po? E, nuk ka qështë e mbrojtje. Kjo është një falsifikim, një gjakë ka që fliqur që bani, sa unë, i dalë me emri, i kam dalë, se lushem. Dhe të betohem në jetë, me thanë, nuk ka qenë fare. Kjo ishte, këtë si janë vasë në kohën e komunizmit, të ka dalë tjetë për balë, të ka dënu politikisht, të ka dalë për gojë, të ka dhënë 100 vjetë burë, të ka dhënë pushkatim, nësa kjo, kujtën se bani me si ata mafioza që i bani gjanë të fshehur, apo qa mafiozi kë njerë i rëndom, që qote, në shehet të ditë, së në botë të zori, që jam unë tjetë të diqë nana, qoftë shkun gjenet dhe nana ti, sepse vdekin, zudjarojmë askujtë, për ka të fliqra këto surme të këta. Por ju duke që nërëni shumë të forë, si po që nërë gjithë pobli, sot e do në ti largoj këta maskarej nga e shkatrun, Shqipërin e shkatrun venin. Kuptoj. Du dali gjithë pobli, du dilte gjithë pobli që du mërë të dy televizionet. Dhe kush tjetër, gjithë vetëm media juaj, po kush do që tjetë që i shkelit të drejta, ku shkelit të fjale alirë televizionit të ujër, gjithë do televizionit... Pa tjetër. Du të dalin mështetje gjithë popullit, pa mos shovi binje, po kanë për ta pas, sa kanë për të vujt, edhe të majtet, i ka njërë sa të duash edhe këtë majtet, që unë i kam miqë edhe bisedoj me ta, këtu ke palati ku jam, hore të më sa të jenë jeta nuk japim ma votën. Nuk ti që atëm njërës janë shumë të dinjumë njërës për këtë ras me ju janë kash të dinjumë sa nuk ka falimderit ju për telefonatë dhe për vlerësimet që falimderit, presim telefonatën tjetër mirëmëngjes u Klodi, mirëmëngjesi si të kam mirë atëre, unë të shqetësoj nga Vlora dhije nuk të kam të gjuar do të mirë nuk të gjuar e fare një problem që kam më kanë sekuestruar një makinë, më kanë blokuar për llogaritë prokurorës. Më mbaruan gjitha gjërat, më dhanë dokumentat për krimin e sendit, dhe veden polici më thonë që kjo makinë nuk do të marrë dot për arsye sepse është Covidi 2 dhe nuk kur vi amnistia. Po si, ju po thoni që e keni dokumentin për lirimin e mjetit, apo jo? Po, e ka marrë e fa policin, në përmjet një oficerit policisë gjysore. Atele, dokumenti për lirimin e mjetit, kush ja u ka dhënë? Prokuroria. Dhe çfarë thot konkretisht nëse e ke aty për para dokumentin? Dokumenti, tani e ka, jo, se kam këtu për para, që jam në rrugë. Ja, kuptoj. Edhe është për lirimin e sendit, të jepet sendi filani, që është makina është njëmër në kim, nuk është njëmër të dhëtë. Dhe nuk të je policia? Policia thot, ka dalë një vendim qeverie, me Covidin e parë, edhe mbaroj kjo u dhanë makinat... Mos u lodhë fare, më jebë numërin e telefonit. Mos u lodhë fare, më jebë numërin e telefonit. 069? 069? 21, 23? 21, 23? 339. Si edhe njëherë, 3 shifrat e fundit? 339. 339. Ndërkohë, i përdorin këto rrjete sociale? Urdo? Rrjete sociale, i përdorin, them? Ore, unë para i bashkë u posë. Edhe i përdojnë, se kemi njërës që... Po jemë, po të ma drëgoj pak të dokumentin e prokurorisë, më kupton? Me foto. Po, do të drëgoj, në këtë numër. Jo në këtë numër, se nuk lexohen mesajët e këtë numër, po në e qosh në Facebook të faqe emisionit, ora juaj. Unë kam dhe Facebook. Në Facebook do shkruash të këfaqe ora juaj dhe aty ma drëgoj, dakor? Po.
Nëse mundesh, nëse smundesh s'ka gjë se të më gazetari. Do drejtet e policisë atje thotë jo. E kuptova. Ky vendim qeveria ka qenë për Covidin e parë. Dëgjoj, në sot do jeni në Vlorë? Ktu jam unë. Okej. Ktu jam. Po inshallah mos e vjen ti për pushime, se mora vesh që do vije kthem duket. Po do iki në vend tjetër jot. Po do të presun o Klodi. Shumë faleminderit. Po ja përcjell që tani gazetarit Vlorës dhe ndoshta ju merr telefonin në këtë moment, dakor? Rosh, shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. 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 Mirëmëngjes. Muskaja. Si? Narsif Muskaj. Po. Jam invalid i plot. Mhm. Kam bërë kërkesë që vihet në maj, jo ky maj i kaluar. Për kompensim në drita se marë 625 lek, ose 6450 të vjetra. Jam i vetëm, gruaja po bën 2 vjetë më kalenë, fëmijët ka nikur, jam vetëm. Po? Dhe prap ka, më takojnë të marë 3500 lek, se këshumë kanë thënë. Vete për sjaruar të sigurinë e shoqërore, atien vetëm është policit të sjaruar në i edhe së të fut njeri branda. Jo të shi, po dhe vjetë. Si e këne me takojnë këto në bas ligjit, apo jo, ja, këta duhet di. Po, duhet në plësuar disa kushta, po emrin si e keni që të pyesim direkt? Nazif Meto Muskaj, kam dërguar e mesajt e ti. Ku ke dërguar? Ja, sot, para një gjysmore. Po ku pra, në telefon? Te numri personal, me 69. Po, së shtu rëpijin personal, e se së mund të alë numri po, të personal. E po, mirë, aji. Ne, këra. Nuk vin mesazhet aty, kështu që mos dërgoni mesazhet. Mirë. Gjithsesi s'ka problem do pyesim emër. Faleminderit zotin Nazif. Kam bërë një kërkesë po bëj 2 muaj. E kuptova. Faleminderit. Ja, për këto. Shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje. Ju lutem më mirë kuptoni për fjalët që do të them. Ngrieni pak zorin. Ju lutem. Po. Jam një dëgjues shumë i rregull, kam folur edhe dje me ju, duke sqaruar shumë bukur, por sot kam një sinqyrim për juve. Ngrieni pak zërin, ju lutem, zotëri, se dëgjoni shumë keq. Për juve kam një sinqyrim posaçëm që vetëm për juve. Jepi. Ju nesër do merrni pushimet, më duket, më po. Duket. Po. Kush do t'i qaj këto hallet e këtyre ku ka rejve? Po do t'a lëmë në dorë të sigurta, pa merak. Që po i zgjidhni ju, nuk po i zgjidh as qeveria, as gjykata, as një... Po nuk ndërpritet emisioni, zotri. Ju po i zgjidhni, kush do t'i zgjidh këto hallet? Po do... Nuk jam dakord fare që ju të merë një pushime. Mos bëj unë pushime? Më falë. Si mos bëj pushime? Në ju, gjenj një atë kohë, që mos ketë telefonata e mos ketë halë popullit. Pa, po besoj që i meritoj 2 javë pushime, apo jo? I meritoj për gjeje kohën ti. Ku të duash gjeje? Ku të duash ti gjeje? Vetëm tani, në këto momente që ka njërëzit ka shumë halë, mos e mojnë. Po si t'ja bëj pasaj, si po ti marrë në më vonë i bje që të bëj pushime në Ligja, apo jo? Klodi, bëj ku të duash. Bëj ku të duash, popullit ka halë. Po mi pa kapë. Ta bëjmë emisioni nga plazhi atëherë. Po, mi nuk ka nevojë për qeveri. Okej. Po këto qeveri nuk ka nevojë. E kuptova. Po mi kuptove. Po, të mi kuptova. Po mos e thuaj, mos e më lanë punë pastaj edhe nesër. Faleminderit shumë. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhroni. Plodi djalë i mirë je shumë. Gjej çdo ditë nga shprehjet që jep njerëzve. Po, një gjë e ke lënë mangut këtë radhë. Me shkuen në kapshticë, e në kakavi, e me zgjidhë hallet e aty në njerëzve që rrinë në radhë. Po, i kemi mbuluar me gazetarë atje, kështu që... Ja, shumë pak, i njekë, unë jam 70 vjeç, i njekë gazetat e i njekë, shumë pak. Si kur do kishe fitu dhe ma simpati, po të kishe shku aty me nejtë të natën edhe ti. Po pra, po ka një gjë që detyrat janë të ndara në një televizion apo jo? Jo, jam dakord, more. Kupton? Po, prezenca juj është një gjë shumë e madhe. Dakord, dakord. Aty mund të shtyjnë në policia me dorë, po aty prezenca jote, edhe gazetartë mirë fillë, ato si të kam thane shumë dhe të tjera. Me kuptoj. Marim me dhe më shku atje, ju, se nuk është pak të rije ajë tjeti 2 ditë në radhë.
me shnime plesh. Pa tjetër që është. Ti qërë të qërë është. Provejë për vete të shje djaliri e të plojnë 2 ditë në rralë. Të merë është? Jo është shumë një mendim pa ata, unë kushe di e kam gabim, po... Jo, unë e vlesoj shumë pa tjetër, nuk ka problem fare. Të mirë në gjofshë. Faleminderit, mirë të gjofshim, presim telefonatën tjetër, mirë mëngjes, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Ule pak zërin televizori, zotëri, të lutem. Televizori të uri unë zërin. Po, ule pak, sepse të gjojmi dyherë pastaj, po. Ora Njuzi. Po, Ora Njuzi. Ligjot ishi, a kemi sjarim? Po. Ule zërin televizori, zotëri, të lutem. Nëse ule. Po. Jam një qytetar nga Peshkopia. Kam bëj afër 20 vjetë që kërkoj të drejtë në pronës. Po. Edhe s'kam lënë drejtë pa kërkuar. Në zyre të hipotekës, në qitë drejtime. Po. Alo. Po të dëgjoj, zotri? Edhe atje kam fituar me vendim gjithësorën 3 shkallët dhe gjithësorën. Edhe mazala se gjej pikë për të hipotekuar. Po pse, çfarë një problem duhet ta ketë aty apo jo? Ndri, më fal. Ka qenë kompania Datek. Që bëri hipotekimin. Me po nga tre ngasrat. Njëra nga ngasrat u korrigjua. E pjesa tjetër që që e lirë se ka drejt me korrigju, mazallah, se e bëjmë veprime me bëj hipotekën që është mbaruar çdo gjë. Se është e shprehur. Vendim i gjykatës, detyrim të njohës për në apo një si përfaqe, 1.77 dhe 1.57 dhe 1.57 në rekatrore, ish pronar, ish pronar. Po. Edhe s'folet dherë, kejë të hipotekës o të në shforca. Po. Kejë zyrë e pasuris paluqme. E zyrë kjo kadastrës, agjensia kadastrës. Agjensia kadastrës, dimër. Alo. O e të gjova, mi e bi numër telefonit zotri se jam shumë vonë me kohën për reklama. Po, 068. Po? 231. 4.000. 4.000. Mirë, faleminderit. Shkojmë publiciteti, rifemi pas pak në pjesën e fundit e emisionit. Mos u largoni. Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit e emisionit, ora juaj dhe për sot. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sundina. Mirë. Përshëndetje. Po. Jam në zonë jam nga Kavaja. Ju kam marrë edhe gjë për probleme. Për çfarë probleme? Kem. Kemi problemin këtu për punën e pranës. Ne jemi pranarë këti që... E di, që më shkruve dhe tani në mesaj, apo jo? Po, të shkruve të shkruve në mesaj. Ska problem. Jemi ajti në siklet, jemi rrëtu, me padrama, me lomarina, po, me shkifa. Po, kush e ka zënë këtë pranë tani? Kush është kjo? Që ta shpigoj. Prana është e imja, me letra, me dokumenta. Por? Tapia, ajo, bashkia e kësem pranën e vetë, e ne kanë da me këta firmës 65 me 35. Isa sakja. Ka pru gjithë të bandën që kanë qenë kryetarë komunës, kryetarë bashkijës, gjithë të. Pra në është e imja, që 1912. Bashkia, shteti, desh me bërë biliskun e boni, desh me hapë rrugën e hapi. Tu ku do ndërtoj kjo në pas diqonin 28 vjetë. Në tha mu, dë prishë se dë bërë të tuarë, në rëqim me stole për banorë. Lët prishë, dë vend cirk për fëmijë, leta ve, ta shi hejtë cirkun e në të bojët të du më të kaqë. E kam të gjarë që nga dita e djeshme, po. Po, bra, unë do të ashojnë, do të silim gazetar pa tjerë. Unë vi edhe vetë atje, për vetëm vi gazetar ka shofi. Kom tre fmi. Pa mirë. A mund të lutem. Patjetër, patjetër. Nëse ke mundësi ta shikosh. Tash e di, patjetër. Dakor. Faleminderit juve, presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Edhe pushime të mbara. Shumë faleminderit. Para dy ditë që kam marrë në telefon, jam atë pensionin, bërë jam dosi. Po, dhe i plan këshu më tjetër, kemi regjia, apo ka ngecur butoni? Po, zotri? Para dy tre ditë që kam marrë në telefon, bërë jam dosi, më shuajnë. Sa shpejtë, e? Jam ai aktori edhe më thashe do të prisni për... Se, ma ripëto problemin të lutem, Bajram? Kam punuar një vit e gjysëm si regjizor i shtëpisë kulturës të Pelenës, e pasaj kam qenë aktor në Teatrin e Fierit, dhe nuk më gjendet ajo... A, po, javën tjetër do kesh përgjigje përfundimtare, zoti Bajram. Po, e kam marrë një sjarim, atë di që folëm, të nesërme. Po, nuk e di, nuk e kam lexuar në emision. Nuk e filluar nga dita e hënë, pa merak. Do keni sjarim të plot për problemin tuaj, dakord? Që ju marrë telefon këtu në këtë emision. Do emisionit të hënën. Atëre unë ju falenderoj. Ja kalofshi mirë se shkini zemrën. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje.
ju urem për emisionin. Shumë faleminderit. Mos qofë gati mund të gjova djeni deklarat të bashkisë, kretarit bashkisë Tiranë që rënë vlija, që ka tre muaj sa që ne kemi hequr taksat. Të shju dësha të pisë zotin vlijaj. Taksa infrastruktura shkollore, taks bashkia është apo qeverie? Taksa pasim gjelbrimit e bashkis apo qeveris? Taksa mbi dërtefen e bashkis apo e qeveris? Tarif shërbimi të kujqirësi që ne paguem shpenzimin e ujtit, edhe tarif shërbimi e kujt është, e bashkis apo e qeveris? Ne kuptoj. Që ne edhe sot e kemi paguar këtë taks deri më sot. Dhe ajo ma e çuditshme e nderuar gazetar, shkova dje tek pika e ujësirësit ke nën Tereza në rrugën e Brilave për të zbor të Bryl zer faturën ta verifikoj a është hequr për këtë muaj atë ajo taksa për nuk është hequr. Dhe ku shkoj aty me thanë kesh në vjen sa po nuk ka letrat, janë marur letrat edhe nuk këmë dhanë edhe atë dhe me thonë faturën e ujtit. Faturën, po. Kanë baruar letra. Se kanë baruar letra. Mashtrimi i kriminelit të kriminelave më të rrezikshëm të Shqipërisë të rionë dhe lijes. Që mashtron qytetarët e Tiranës që ne për tre muaj kemi hequr taksat e bashkisë. Po. Dhe u të honën të të shkoj. Se kështu me tha hajtë të honën sa se besoj që dë furnizomi me letra dhe të nxjerrësh faturën edhe do t'u njoftoj mbi taksat që janë të paguara. Kuptova. Kaç kisha të falenderoj shumë dhe mirë dëgjofshim. Presim telefonatën tjetër, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Jam ajo zonja nga Vora që bisedova par dje, nëse kam ndonjë përgjigje për punën e pensionit. Për të ma thuaj problemi, zonjë dhe njëherë. Kam ndjekur. Si? Dhe dhe Cubashi. Si është problemi, zonjë? Është që, do më thonë, më kanë zjerë një pension minimal për mua, për punën që... Si keni emrin ju? 20 vjetë në arsim. Si keni emrin, zonjë? Bedrije Cubashi. Ta kam kryer përgjigjen, zonjë? Ma keni, nuk e kam... Ta kam kryer përgjigjen, zonjë, ma dje... Pa? Po. Ma dje nuk e ke 220.000 lekë si ke thonë pensionin? Tani në moment... Jo, jo, nuk më duhet fare tani, zonjë, dhe unë jam revoltuar jashtë masa të ditë kur zotë jemi një mësoli tabelën tuaj. Po? Të logaritjes pensionit, sepse ju më thatë e kam 220, ndërkohë e keni 252.500 lekë. Dëgjo. Atëherë, dhe përgjigja zyrtare është kjo. Bedrije Cubashi ka dalë... Do dëgjosh përgjigjen, zonjë, apo jo? Po, po. Atëherë, Bedrije Cubashi ka dalë në pension në vitin 2015. 15, po, në qershor. Do më dëgjosh, zonjë, apo ta lë fare? Po, po, falem ka 37.2 vite sigurimi dhe paga mesatare indeksuar në momentin e caktimit të pensionit ishte 39.260 lekë. Bazuar në këto të dhëna, pensioni është llogaritur sakt. Aktualisht zonja merr pension 252.500 lekë, si edhe 1.248 lekë kompensime, pra 265.380 lekë. Ajo ka bërë kërkesë dhe ka marrë përgjigje si në komisionin rajonal, ashtu edhe në komisionin qendror të apelimit. Rrugët administrative konsiderohen të përfunduara. Nuk ju dëgjoj. Si nuk ju dëgjon? Jo, ato fjalët e fundit nuk. Zonja ka bërë kërkesë dhe ka marrë përgjigje në komisionin rajonal ashtu edhe në komisionin qendror të apelimit. Dhe për këtë përrjedhoi, rrugët administrative konsiderohen të përfunduara. Tjetër sqarim. Sot ajo merr sa 90% e pensionit maksimal për 35 vite punë, ndërkohë që si duket nga shifrat kontributet bazohen në një pagë mesatare. Ne nuk e di se si janë bërë ato, po unë. O zonjë, ju keni marrë të gjitha përgjigjet e nevojshme dhe nuk e di se pse keni marrë telefon.
Altini, faleminderit. Faleminderit juve, gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Linja hapësirë aty është kanë vërtet probleme, zonjë. Jo duke ezauruar gjitha instancat shtetërore për këtë çështje dhe pastaj dalim me hiç gjë. Presim telefonatën, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zotri. Zoti Klodi. Po. Arben Xhafellari thua, mo kam një problem këtu në Papru. Po. Kam me hipotekën e shtëpis, unë kam bler shtëpinë me akt hipotekor. Edhe tani shkoj te hipoteka dhe emri nuk më kthehet. Unë shpara me notërim me gjithë deri ashtu. Nuk më kthehet në emrin tim, nga Albert në Arpenda. Më sërëllazë kam 2 vjetë shko me zarte, me su, pasaj më thonë dhe rrugë, aty sa asë rrugë aty. Po pëse do të këthe një emrë, si e keni në 2 emra? Po jo, bre, Albert. Edhe, e kam, unë jam Arpenda, nuk më kthehet, na nga Albert në Arpenda të kthehet në hipoteka. Po pëse? Po ku e di unë dhe si nuk e di 2 vjetë kam më sërëllazën të hipoteka, edhe mu të gjithë të kom si të i kanë bërë të gjitha të hipoteka, gjitha mund të farë. Arinjë. Nuk e di të shanë timën të uaj, që mund të rejtëtojnë shqerë, për mua, pashë, unë nuk më vëna... Si e ke emërin? Unë i kam leta të komplet të gjitha në akti, për të formë të gjitha. Më thua emërin të plot? Arben Faik Xhafellari. Okej. Okay. Faik Xhafellari. Faleminderit, Arben. Presim telefonatën tjetër. Alo? Ku e ke telefon? Alo, njësi. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, jo këtë. Po, zotri. Jam një qytetar nga Durrësi. Po. Edhe kam një problem tek elektriku. Para 4 vjetësh, të më thanë, ne kemi pas një kryzim maci. Po. Edhe, ndërkohë, unë pritësha që të ndryshoqen vetëm emrin, sepse maci është imi. Ato ndryshojnë atë numrin e macit, edhe komplet borxhet e tjetrit i marrë unë. Edhe kështu që kam një 4 vjetë që sot o latëm, jo shko këtu, shko atje, shko drejtë ori, shko në Tiranë, shko këtu, kam 4 vite që unë nuk të ndanë se punën, se kam dhe të drejtë. Po tani me qëfar matë si operoni ju? Përdo? Me qëfar matë si po operoni? Unë të shti jam me atë, me matësin tim, por është ndryshu numri i matësit në i kohë që unë e marke tjetëri pasaj. Ai tjetri është në Angli, pastaj masi erdhi nga Angli. Në emër ku është kontrata, si në emrin tuaj, kontrata energjisë. Kontrata tashti është firma Star, bileca edhe emrin akoma se nga që s'kanë hipotekë këta pallatet, këto hyrjet. Po mi çfarë bune ju prishu kjo? Po prishëm punë sepse unë nuk po bëj të pagesën e rregullt edhe aty ti një borx 1 milion e gjysmë që ka tjetri jon. Atëre, të heqet borxhën është problemi. E, po, çështja është që nëse nuk shlyhet ai borxh, nuk hapet kontrata e re, zotri. Po, kam thënë që ai duhet ta bëjë me noter, e ka bërë me noter, që shumë është e imja, tash ti vetëm sa të bëhet lidhja asgjë tjetër. Domethënë që çkoj dokumenti. Na jemi një numër kontakti. Unë po, ky është numri im i kontaktit. Okej, faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam bërë nga Tirana, po jam bërë nga zone e Tufinës, ki. Kom fëtë dokumentat për pension. Po? Kom të rëzot dokumentat për pension para 5 mujsh, gati, para vitit 3, dhe më thamë. Edhe të ashtim, kom për pension minatori, a kupton? Po? Kom përnonën të në më njerë. Për 0.1%? Për 1%? Po, jo, jo. I kom fëtë dokumentat për pension edhe më kanë kësri negative. I kom apliku për shbyti prapë një kanë kësi negativit. Po pëse? Kom parë nga viti 2011. Pëse të kanë këthyrë përgjigje negative, zotri? Ha? Në dëgjoni apo jo? Po pra. Pëse ja kanë këthyrë negative përgjigje? Po e kanë kësi negative, se thëtë, kom përnon nga viti 2011, dhe në 2018, kom përnon minatorë, nëntorë kom përnon. Nga 2015, e mrapa, është paguje suplementari. Kurse në 15-ën e përpara nuk ka qenë ligji për të paguar, ajo thotë nuk të quhen në 15-ën e përpara, nuk thotë nuk quhen vjetë në dukë. Ato këti kanë mbuar shumë teknikë, kanë mbuar vjetë në dukë, kurse mu thotë nuk të quhen vjetë në dukë, thotë ato, se nuk ka paguar suplementari, atë s'ka qenë, atë s'ka qenë ligji për të paguar suplementari. Çfarë moshë keni ju? Unë jam 50, 61 vjeç. Dhe ju do të dilni pension parakoshëm?
Jo, nuk del para kushëm. Po çfarë kërkoni pra? Por 65 vjeç pensioni, si do dilin pension? Çfarë kërkoni? Jo, minatori del 55. Po 55, po jo ata që kanë qenë pas viteve 2015 në punë. Jo, jo, kanë edhe pas 15-të, ligjë. Po përpara ku keni punuar ju? Kom punuar në tokë, kom punuar edhe në partitë punës, kom punuar në tokë, prap. Edhe tashti bëj, do më bëj 15 vjetë punë, tashti s'juaj 4 vjetë të nuk t'juaj në tokë. Në me i venë kom punuar, si 2015, si 2016, që diqme, si keni emrin ju? Met Neli. Si? Met Neli. Met Neli? Po. Po babaj? Sejt. Sejt? Sejt, po. Met Sejt? Neli. Neli, e? Po. Okej, okay. Një do pysim zotin e mini, Met, dakor? Falemdej. Neli, jo Meli, Neli. Neli, po Mete, e po me e në fund, se Mete e kanë... Po thuaj si që kemë, zotë jo si thrasi, Mete. Mete, Neli, po. Mete, Sejt, Neli. Po, bravo. Okej, okay, falemderit. Presim telefonatën tjetër, jemi në 10 minutat e fundit, mirë mëgjes. Skodin, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Si u bëjve. Mirë. I kam rëguar nga dhe asu, si tip video ati Klotit, ati Altinit. Soj dhe ti dërgojnë që këtë rajtë si janë tender. Kujtë Altini, më? Altinit, po, gazetarit tonë po gradecit tu. A, Altinit? Ja. Qa video që janë? Janë të me këngë që kanë dhe këtë që këndojnë atë arsatarë. Aha, po, në qefi. Falim derit. Resim të telefonatë të tjetër. Alo, për shëndetje. Nëse do të fus në ravë. Alo, për mëgjes. Mëgjesi. Mëgjes. Mëgjesi. Jam një banore e lagjes njësis bashkjake. Flisni, ju lutëm zonjë, ulleni zonjë. Një, ty. A ty tek ne para palatit, parkojnë makinat, si kur është park makinash, sa që nuk hymë do të në yrje. Le që sështë reguluar fare, bie, shi, balte madhe, nuk e di... Dizen makinat në orën në mëngjes, që në orën 5 të mëngjesit. Ta shohim, zoj, nuk e di si problem. Ta përcipe. Aty mbrapa njësis basjake, të rrugë Elbasanit, platë, në bishkollën e baletit. Shkolla e baletit, po pra. E kam parë sursi, si zonë. Po mirë, ta shohim, falimderit. Aty është, nuk e di që të them. Nuk futemi dot, të vi ambulancat, nuk ka një zgjidhje. Ta përcipim qesimi, pa tjetër, falimderit, zoj. Gjithë mirë edhe për ju, ditë mbarë, presin telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni, Klodi? Mirë. Unë kam një problem. Unë kam blerë një apartament në qytetin e Vlorës. Ndërtuesit e kam dërt paratë në vitin 2013 dhe në 2014. Në 2016, kur përfundoj apartamenti, morë apartamentin me një akmarrëveshje sepse ai nuk kishte ndier akoma certifikatat për problemet e veta me bashkinë. Po. Në vitin 2017, dalin certifikatat dhe mua më jepet në dorë certifikata në muajin maj të 2018, ku bëj kontratën përfundimtare të shitblerjes. Patë noterit. Vete për ta regjistruar në më falë zyren regjistrimit të Vlorës, bëj gjithë derdhjet, pagesat, dokumentacionin, akt marrëveshjen, kontratën e shitblerjes dhe certifikatën që i mora zotëris tek noterja. Po. Dhe du priqa kohën me në dy javë sa e kanë ato për të me marë certifikatën, kalim në punësis. Ndërkohë, zotëria sekuestrohet, apo palatet që kishtë ndërtuar ky, një pjesë e apartamenteve sekuestrohen me urdhër të gjykatës së rrethit po. Fjerë. Po, vetëm bini pak shkurt, ju lutem, se s'kemi shumë kohë. Po. Po. Tani, mua nuk po mjepet certifikata, kur unë përderi sa unë kam kryer gjithë pagesat. Po, sepse është, nëse është akoma sekuestruar, nuk ju jepe, zotëri. Kurdhëro? Nëse është akoma sekuestruar si pasuri, nuk mund bëhen veprime. Po unë nuk e kam bler pasurinë sekuestruar. E kuptoj. Po them aktualisht. Po me vendimin e gjykatës apartamenti im nuk ishte i përfshirë në sekuestro. Po si është sekuestruar gjithë pallati apo jo apartamenti? Po jo, nuk është sekuestruar gjithë pallati, po, është një pjesë, edhe mbasi janë sekuestruar me urdhër prokurorët janë liruar. Atëherë po mos ndoshta çështja nuk ka lidhje me këtë, është thjesht procedurale pastaj. E mos dalin certifikatës. Pengohen për certifikatën, mor certifikatën. Ku keni aplikuar për certifikatën ju? Qysh në 2018-ën, qysh në datën 30 maj. Po mirë, nuk besoj që përgjigja e kadastrës në Vlorë është pikërisht për këtë.
Po, që është sekuestruar dhe ne prandaj nuk jam. Nuk bazohet përgjigje në atë që mund jam i sekuestruar. Se un apartamenti po, nuk është me urdhër gjykate. Mm-hmm. Po keni pyetur atëherë se çfarë problemi ka që nuk ju jepet certifikata? Këta më përzihen mua dhe më marrin si viktime vetë për penale në procesin gjyqësor që ata kanë. E kuptoj. Prokuroria. I kam bërë kërkesë prokurorisë, pse nuk ma jep apartamentin tim, thotë dhe sekuestruar, thotë po, unë nuk jam i sekuestruar me vendim gjykatë. Pikërisht për pëndaj atë që ta shëndu, gjithës si më lë një numër telefoni për me rakë të pjusin, po kam përshqy vejnë që deri në përfundin procesi gjysor. 069, po? 28. 28. Po. Po? 64. Po? 28. 64, 763. 763. Mirë, klub. Faleminderit, faleminderit. Ditë mbarë, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. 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 Na kalon waiting. Po mirë. Ne nuk do presim të vazhdojmë telefonatën tjetër në 04-2344-720-970-24. Njemi 5 minutat e fundit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni. Unë kisha një problem, kam bërë 2 vjetë shkollë profesionale pa shkëputje nga puna. A regjistrohet kjo në vjetësinë e punës? Po, për e thamë. Para vitit 93, apo jo? Urdhë? Para vitit 93 e keni bërë? Po, para vitit 93. Po, pa shkëputje nga puna, po? Pa shkëputje nga puna. Kam bërë shkollë 2 vjetë profesionale për mekanikë, në frezator. Atëherë, edhe njërë, ja ku janë sqarimet. Urdhë? Ja të tasjeroj edhe njërë mesajnë që mësolli pak më herët, Zot Jemini. Njihen ato shkollat dhe kurse që janë hapur për nevoja të punës nga bashkimet profesionale, përgjithsisht ato kanë qenë deri në 2 vjetë. Po. Dhe nuk njihen shkollat e mesme profesionale, pra ato që mbaroi klasën e 8 dikur dhe shkoja në shkollë profesionale, ajo nuk njihen. Jo të mesme profesionale. Jeni në regull, pra. Unë jam profesionale për punë, do më thonë. Jeni në regull, ju njihet. Ju njihet? Po, patjetër. Shumë faleminderit, mirupafshim. Ju faleminderit, mirë dëgjofshim. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Jam një person nga Lezhë, kam një problem. Po. Kam nënën e smurt, paralizuar, ka 2 vjet e gjinë. Po. Kam bërë dokumentat për kujdestari, kanë nënën. Mhm. I kam dorëzuar. Edhe në Tiranë më thonë që përke kemë pjetë përë se do të dhe personi, mirë punon, së kam si levizë, sa është e paralizurë komplet, është levizë fare. E kuptoj, po gjithsesi është... Edhe kam shku vetë, jam interesu me dokumentacion të amman, e kanë këtë dokumentat, edhe me kanë thënë qënë fjallë, ka qysh në shkurtën, së më qënë fjallë, është bjën dokumentat, së gjënë punon, do të bjeshë. Po, që regullu në di që anështë vinë ata, të kontrollojnë në shpi, anështë të vërtet kjo, se për jo, si regullu është që duhet jetë personi fizikisht në institucion. Personi, po tani së punë qënë fjallë, asë që personin fizikisht në institucion, se po marë ambulanta, paguj ambulanta e gjënë. Po duhet i kontaktoni, keni marë telefon. I kam kontaktu këta të Lezhës, me ata të janë, s'kam si kontaktoj, thot s'na ka ardha si lojë informacioni. U bëgati u bëgati, si kam si dokumentat. Si proceduat herën e parë, si që ka dokumentat? Herën e parë, dokumentat që në zhura ke mjeko, dhe me hanë, edhe i qova në Lezhë, jo, ka jo zhuja. Në momentin që të thanë, duhet jetë nëna vetë, fizikisht, kush ja u komunikoj këtë? A ky i Lezhës, janë këta të Lezhës. Po mirë, të ky i Lezhës, shko prapë dhe pyete çfarë të bëjë, thuaj. Jo, ky i Lezhën tha shko atje në Tiranë, tha që mund të thonë, tha se ka raste që mund t'i pranojnë edhe pa qenë personi, vetëm me anë të dokumentacionit, me video, me gjana, si kam thënë me telefon. Atëherë shkoni pra, bëjeni. Po i kam bërë, po s'po qenë fjallë, mërë, po më qenë fjallë, se po e qenë anën, po s'po qenë fjallë. Po dakor, po duhet, kontaktojni këta Tiranës atëherë, ju keni folur vetëm me Lezhën. Kam si kontaktoj kush del në Tiranë, Tirana është. Na kuptova. Faleminderit. Presi telefonatën ndoshta të fundit për sot. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Me Claudin Fas? Po. Urime për emisionin. Faleminderit, zonjë. Nga Mallakastra ju marr, kisha një problem me pensionin e babit. Po. Babi im është 84 vjeç sot, ka dalë moshën 60 vjeç në pension dhe pas 20 vitesh që merr pension, sigurime shoqërore të fjerit, janë ndërpresin pensionin. Pse? Me pretendimin se kishte falsifikim dokumentash. I thonë të kalon të në gjyqë, ja ndërpresin pa vendim gjykate. Po jo, në momentin që konstatohet dhe ka dyshime, pa vendim gjykate ndërpresin, s'ka gjë.
Po? Po, prit. A lejon ligji. Prit akoma. Vetëm pak shpejzojnë se kemi shumë pak sekonda akoma. Edhe pasi babi pleqëri me orë pune, në mos të thyer pa njëri në shtëpi. Zojnë pak shpejt. Nuk vende, nuk vete në gjykat, vetëm vetë sigurime shoqërore. Dhe dokumenti deli rregullt. I vete fleta në shtëpi, nga prokuroria i thotë që dokumentat e tua janë të sakta. Problemi tani? Vete për të marrë pensionin prapë, që ti kaloj pensionin se ndërpresin. Pensionin i thonë duhet të vesh në gjyq. E ndërprem pa vendim gjykate, pastaj pasi dolë dokumentat të rregulla duhet vinë në gjyq. E kuptoj. Vete në Vlorë, në administrativen e fiton në shkallë të parë, e apelon përsëri sigurime shoqërore. Edhe tash ka 3 vjet që pret. Është proces gjyqësor. Asnjë përgjigje nuk ka shkruar. Më thuaj emrin e babait, zonj. Feti Hyso Klosi. Feti? Hyso Klosi. Hyso Klosi, ha? Po, nga Mallakastra. Okej. Okay. Do interesojmë, zonj. Shumë faleminderit për telefonatën. Faleminderit. Faleminderit gjithëve ju që u bët pjesë. Ky është emisioni i fundit për këtë javë, i fundit edhe së bashku për këtë muaj. Në drita komi datën 1 shtator, por të hënën të filloni me si zakonisht asgjë nuk ndryshon për të telefonuar. Unë ju falenderoj gjithëve që edhe këtë sezon keni qenë pjesë e emisionit Ora Juaj. Shpresoj që të gjendemi sërish pranë jush prej 1 shtatorit të po këtij viti. Pushimet mbar ata që i marrin nesër bashkë me Ertilin. Kështu që jemi 1 shtator. Mirupafshim.